Të nderuar televizionistë, mbrëmë nisim emisionin debatin qendruan. Vrasja e dy turistëve çek dhe turizmi shqiptar. Kjo është tema që do të diskutojmë sot. Un kam ftuar diplomat, profesor të medias dhe të policisë së shtetit. Do kemi edhe një lidhje telefonike me zëvendës drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zotin Ardian Çipa. Pa u mërkohë, prezantojmë të ftuarit. Ylli Polovina, publicist, gazetar, diplomat, mbrëmë, miserdhët. Me një fjali jo gjatë, si do ta përkufizonit vrasjen e dy turistëve çek? Pak dit më parë në zonën e Dukajqinit. Pikëllimi madh kombëtar. Faleminderit. Velim Iftari ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma. Dhe për ju zoti Iftari, sa herë ka ngjarje të këtij lloji, po edhe të karakterit tjetër, unë e kam kënaqësi t'ju kem në studio si ish drejtues i policisë së shtetit, po edhe një specialist me shumë përvojë. Ju si do ta përkufizonit në pikë vështrimin tuaj këtë ngjarje? Naturisht, për të gjithë, si që kemi shprehur edhe në mënyra të tjera, kjo ngjarje është tetër rand. Si për sa i përket pasojave që pati, mënyrën e realizimit, dhe shkeljes së disa cilësive të veçanta për shqiptarët. Faleminderit, Koles Trabojini, publicist, mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma. Midis Amerikës dhe Shqipërisë, e shikoj shumë interesante atë që ti e duke bërë në këto momente që shkruan pa fund, ese, shkruan libra, shkruan bën komente, po si duket Shqipëria nga jashtë dhe si duket Shqipëria nga brenda, ka një ndryshim? Po, a duhet të themi dy fjale, po jo, se, ajo do shtjelluar, nuk është i... Po tani, libra nuk do nga bësh? Po? Vare tani, në qovë se fjale a është që ta shohin të huaj Shqipërin, apo të shohë unë, Shqiptar, nga jashtë dhe nga brenda. Tani, kur je nga jashtë, nga dashuria madhe dhe nga mungesa e dheut, nga mungesa fjales, e gjuhës, dhe më thane, shumë elemente tjerë, sa thua dhe ajrin kur e thithë ti e dalon, që nuk është ajr i një shteti tjetër, pa dyshim që gjërat e vogla i te i kalon, i harron, dhe shumë prapsi që i bëhen tu, ti bje konen, si i thonë, dhe më thane, emor se kalojnë, po kur je brenda grindesh më shumë e vetën, se gjërat nuk shkojnë ashtu si duhet të shkojnë. Faleminderit. Fation Oxhalli, specialist, shef projektesh në Agjencinë Kombëtare të Turizmit, mirëmbrëma miserdhët. Turizmi yn në fakt ne e quajmë që mori ngoditje, po në pikë vështrimin tuaj si specialist i asaj që ju përfaqësoni aty, si e perceptoni? Në fakt unë doja ta ndaja në dy nivele, në nivelin e impaktit që shkakton për turizmin dhe në nivelin human dhe njerëzor. Aty ku shikojmë dy jetë të umbura në atë mënyrë, me atë dinamikë aq makabër, në mënyrë absolute nuk mund të themi se ishte një ngjarje te jetë e rëndë. Po besoj se nuk mund të vendoset në kontestin e një kostoje për turizmin. Fatkesisht krimi ekziston dhe godet çdo cep të botës dhe prek kryesisht të pafajshmit. Ata dy persona, si kushdo tjetër që mund të gjendeshë në atë rrugë, u gjendën dy persona në statusin e turistit, por nuk besoj se ishte kategoria jo që u godit, ishte krimja që veproi. Qartë, do kemi mundësi të diskutojmë edhe më gjerë. Basir Çollaku, gazetar, mirëmbrëma miserdhët. Faleminderit për ftesën. Basir, unë të kam ftuar sot edhe si një gazetar me përvojën kronikën e zezë që ke shkruar edhe për turistët ku kanë pasur probleme në Shqipëri dhe për koincidencë. Një ngjarje tjetër e rëndë ka qenë me tre student çek në vitin 2001 që janë zhdukur. I ka zënë çik mallkimi këta çekët këtu apo thjesht është një koincidencë që ne kërkojmë të bëjmë një lidhje të jashtëzakonshme? Do të thoja që atyre fatkeqësisht u kanë në rrugë në mallkimin tonë. Dua ta përmend këtu edhe një vrasje e dy çekëve para dy tre ditësh. Do të thoja është një lloj vrasje e paralajmëruar. Sistemi nga kaburuar vrasja na ka njoftuar më herët që ne kemi probleme të brendshëm dhe nuk e kemi kontrolluar dhe menaxhuar siç duhet, por kemi lënë shtegun hapur kësaj vrasje, shtegun hapur këtij krimi, duke na bërë të ditur se duhet një emergjencë e madhe që ne t'i vëmë gishtin kokës që pistoletën dorë po e mbajmë ne si shoqëri dhe ja japim në raste të caktuara këtyre individëve që ta shkrejnë. Okej, faleminderit, do kemi mundësi përsëri. Armand Plaka, studiuze, gazetar në Gazetën Shqip, mbrëmë mëserdhët. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Mandi, e kam kënaqësi që të ftoj, ne kemi punuar dikur bashkë dhe unë e di atë pasionin tënd, po ti ke një përvojë shumë të mirë, jo thjesht që ke pasur kontakte me Çek, me Gjerman,
ja Shqipëris, po sidomos ata që i ke shoqëruar në Shqipëri. Por pyetja ime parë është, media e huaj, sidomos ajo çeke, me atë që ti ke lexuar, me atë që ti ke qëmtuar këtë ditë, si e përcjell? Është një gjë e rëndë, gati u thot atyre mos shkonin në Shqipëri, apo e kanë kaluar, është një gjë normale që ndodh në çdo vend të botës dhe kaq? Në fakt, jo thjesht nga detyra në redaksi, po edhe për shkak lidhjeve të mia, siç e that Diku, me koleg çek, apo interesit tim për Europën qendrore, ngjarja, në fakt përkoi edhe në kohën kur unë po merresha me referendumin e Greqisë. Por sigurisht që na goditi rënd, edhe me këtë rast i bashkojmë konstatimit të ish drejtuesit të lartë policisë shtetit, po edhe konstatimeve të kolegëve të tjerë në panel. Me aq savur areun, media çeke e ka reflektuar me seriozitetin e duhur, për cilën sigurisht që s'mund të dyshojmë, por më shumë se sa ajo që unë mendoja, dhe kam arritur të marë opinione edhe nga kolegët e mi çek, qoftë edhe gazetar, të cilët një pjesë e tyre në fakt më thanë që kjo është diçka normale, le të themi brenda anormalitetit, sepse Çekia me 10 milionët që ka është një popull i ri që brellë shumë dhe ne kemi shpesh edhe raste vdekjesh, ku turistët për shumë na kanë ndodhur që ka vdekur në Kambodxha apo në Tajland. Mirë, po fatkesisht u bën disa raste që po ndodhin në Shqipëri dhe më kanë bërë dhe mua të ndjehem keq, aq më tepër kur jam një gazetar që jam marrë shpesh me dosierin, kam dashur vazhdimisht në materialet e mia të nxjerr tiparet më të mira të shqiptarit dhe kjo nga ana tjetër na nxori pra një tipar, cili ne të paktën deri tani nuk e kemi pasur, pra prerje mbes, kjo është... Si jam shumë dakord me këtë, se nuk i lihet turizmi në dorë njerëzve të rastësishëm. Ne nuk kemi paketa dhe guida turistike që, ose shoqëri turistike që t'i orientojnë ata, se tani po e lehen në dorë të kriminelle dhe të rastësisë, ashtu është. Por, në këtë moment, unë i ftoj të ndiqi një sert që unë kam përgatitur, që lidhet me vrasjen e dy turistëve çek, po unë kam një pikë vështrim tjetër. Ka ndodhur një ngjarje gati e njëjtë në 6 prill të vitit 1924 në Mamurrës, ku u vran dy turistë amerikan. Ambasadori amerikan i asaj kohe, Ulysses Grant Smith, tha që Shqipëria bëri 100 vjet prapa. Nuk e di, po ka një ngjashmëri që më vërtet më ka ngacmuar. Ndjekim insertin dhe kthehemi për të diskutuar. Vrasja e dy turistëve çek në 2015-ën dhe vrasja e dy turistëve amerikan në vitin 1924 nga Roland Çefoku. Me 6 prill të vitit 1924, në afërsi të Mamurrësit, u vran dy turistët amerikan, Robert Coleman nga San Francisco dhe George DeLong nga New York, i pari 65 vjeç dhe i dyti 49 vjeç u ekzekutua në një pritë brenda në makinën e tyre. Teksa po shkonin drejt Shkodrës, ngjarja e cilësuar te jetë rënë në atë kohë, u përmbledh me mirësi në çdo deklaratë tjetër, nga ajo që tha ambasadori amerikan në Tiranë, Ulysses Grant Smith, sipas së cilit, me këtë ngjarje Shqipëria bëri 100 vjet pas. E pra, Shqipëria ishte në kulmin e imazhit pozitiv në atë kohë. Kishte 4 vjet që vendi kishte rikonfirmuar pavarësinë në konferencën e paqes në Paris, kishte 3 vjet që kishte parlament, që kishte bërë zgjedhje parlamentare. Dhe diplomacia amerikane kishte nisur një ekspansion diplomatik ndaj vendit, që historian anglez Edward Gibbon e cilësonte më shumë se një shekull më parë, se nga Italia mund ta shikosh me sy të lirë, mjafton ngrihesh të majtë gishtave të këmbës, por është po aq e panjohur sa Amerika Qendrore. Këtë situatë nuk e ndihmoi dot as arrestimi i vrasësit të amerikanëve, një 20-vjeçar që pak ditë më pas u varë në mes të Tiranës. Sa herë që u kryen hetimet në atë kohë, vrasësi ishte thjesht një kriminal që të roqi këmbëzën e pushkës, sepse nxitësit e autorit e vërtet vinin nga Serbia fshinje për arsye që tashmë dihen. Por duket sikur ngjarjet në Shqipëri përsëriten e përsëriten deri në detaje. Me tre korrik të vitit 2015, pas sa afro 91 vjetësh, duket sikur gjithçka ka ndodhur për të dytën herë, kur të gjitha agjencitë e huaja të lajmeve e paraqesin Shqipërinë si destinacionin nga më të mirët në botë
Pa pritur ndodh një ngjarje që hedh në herë të super reklam për Shqipërinë. Ekzekutohen në një krim makabër, një djalë dhe një vajzë, pikërisht dy nga ata qindra e mira që ishin majgjepsur nga bukuritë shqiptare. Ngjarja që shokoi gjithë opinionin, nuk shpëtoi nga disa detaje që sërish të shokojnë. Vrasja nuk është bërë për grabitje, dhe dy çekëve nuk është marrë asgjë nga trupi. Por për çfarë është kryer ky krim? Kë ka dëmtuar dhe cilat janë pasojat e tij? Tashmë ne kemi një autor, dhe policia duhet të përgëzohet për kapjen e tij. Por a mund të themi se 20-vjeçari që dyshohet është vetëm një vrasës dhe kaq? Askush në fshatin Prekalë dhe në Tër Shkodrën nuk e beson se dikush mund të vrasë në këtë mënyrë. Përse mos ta themi troç që kërkim ka bërë që shumë agjenci dhe shtetet e huaja përreth nesh kanë fërkuar duart në një kohë kur Shqipëria po posonte bum turistësh? Përse mos ta themi se pikërisht të rritje të turizmit shqiptar nuk e duan ata që ne kemi cilësuar për herë armiq, sepse kjo do të thotë rritje ekonomike. Dhe rritje ekonomike do të thotë një Shqipëri më të fortë. Prandaj pas vrasjes së dy turistëve çek, në shkomendjet e ajo që tha ambasadori amerikan 91 vjet më pas, por në një kontekst tjetër, sa vite prapa, bëri turizmi shqiptar pas kësaj vrasje? Faleminderit, kthehemi në studio, zoti Polovina. A vlen ky do të thonë ky krahasim dhe kjo ngjashmëri? Nëse më lejon, së pari të shpreh respektin që keni marrë prej kronikës historisë së Shqipërisë ngjarjet, sepse herë pas here ka nevojë publiku të kujtohet që ka një vrasje. Por nuk ka si ngjashmëri. Unë kam një libër që se kam botuar, që quhet Revolucioni me Arkivol, i cili vëzhgon 1924, të quhet një revolucion të fanolit. Në qenë fanolin, edhe ju siguroj që s'ka asnjë lloj lidhje me këtë krim barbar po mediokër, as zbulimet huaja, po i bie shkurt. Në vitin 1924, vërtet në 6 prill, ndodhi kjo me dy turistë thjesht amerikanë, që u vranë në Mamuras, u plaçkitën më djevë, pas, është një histori komplikuar, unë flasë gjithi me dokumenta, me gjithi me reagimin e shtypit, diplomatët, ambasadori, ndërkohë nga kori unë, në Beograd, madje ministri brendshëm i kërkonte kryeministit që të dëbohet i gjithë fshati Mamurrës të internohet. Këto janë gjëra periferike, po unë do të thosha që për ta veçuar dhe për mos i dhënë vetes një mundim kombi, populli një mundim më tepër nga ç'duhet, nuk kanë asnjë krahasim për arsye sepse është e pazakonshme ajo që ka ndodhur në fillim të vitit 1924, kanë dashur të destabilizojnë totalisht Shqipërinë. Janë hedhur, po e quajmë ne, tre bomba të mëdha, me 23 shkurt, për para parlamentit të shkallë të vëra, u tentua të vritej Ahmet Zogu. Atentati, me 6 prill, nuk plasim e të parën, lufta civile, u tentua me bandën, me 6, ishin 6 atë bandë më muresin, me vrasin e 2 Amerikanëve, edhe pasaj, me njëherë, në 20 prill, është u vra Universitetit, pas 2 ditës vdiq. Plasi pasaj, nuk plasi luftë civile, për shumë arsye tjera, plasën revolta, unë e që e revolta. Dhe ishin shkëndije. Ka një, është e çuditshme, nuk mund të konfirmohen shumë tjera. Po mirë, ta bëj pyetje ndryshe unë. Mund të jenë, do thënë, në këtë ngjarje vrasjes dy turistëve çek? Po më le të them këtë element. Këtë element, sepse ne këto fantazme dhe zbulimeve të huaj në njëri vëmë me çudit madhe. Nuk mund të aprovosh ma dje, por është fakt, për shumë që në këto tre tentativa për destabilizuar Shqipërinë, sepse Jugoslavët kishin qështjen e Shënaumit. Dhe ajo që thuat me të drejtë, Grant Smith, raportet me Amerikën, që nga 19-a me Wilsonin në Paris, shkonin duke ungrohë, fuqimisht. Në Italian fashistët, sa proba. Po edhe më parë që vejtë e tjera ishin të mërzita. Do më thënë, ka një raport në datën 10 prill, të prefektit të Shkodrës, i cili lajmëron zyrën sekrete. Dhe i thotë, 4 ditë me vones, po është një raport tronditës. E tjera tjera, takur me kofidentin, më tha, një kofident, i ka thënë që konsulli i përgjithshëm Jugoslavë në Shkodrë, ka dhënë 10.000 franga, filan personi, i cili i ka kopranuar që do të ketë në Shqipëri, shumë shpejt, dy njëre të mëdha, vrasin e ca të huajve, dhe vrasin e një figure politike. Të dyja u kryen. Këtu mund të thuhet që ka dorë një zbulimi huaj,
edhe pse mund të mos provohet. Ndërsa këtu nuk ka të bëj fare... Ato dit nuk ekziston dhe këtë dokument, dhe? Vonë është gjithë. Jo, dokumenti ekziston dhe... Jo, është thaj që për vrasin e dy qekve, duhet këtë fërkuar duar në i... Nuk ka. Nuk, për mua, kërkimi i zbulimeve të ojtë të ati, a ishtë një qerbanik, një kriminel, i rëndomt, edhe populli ka reaguar në këtë frym, nuk e duron dot mos i qenë njerëzorat. Aty nuk kemi të bëjmë me as interes. Ka, për shembull, në Tunizi masakra me Kalashnikov, bë nga ISIS, për shembull, dihet. Bëjmë krahasime, zotë. Po, jo, ku them që dihen ato që kanë arsye politike, po në Shqipëri kjo veshja me arsye politike ose fqinjësisht lojë është pa bukë. Okej. Zoti Miftari, për ju si është kjo ngjarje, si e vlerësoni në aspektin, po themi, atë të fuqisë së shtetit, sepse ne në një farë mënyrë ja kemi lënë turizmin në dorë kriminalëve, kështu i bie. Nuk ka një guid, nuk ka një shoqëri që i merr, i orienton, i çon, i dërgon. Po kur ecin ata dhe u del kriminali para, është një lloj sikur hapet kafazi dhe të del ariu. Si përcaktim, si jam dakord me ju. Për sa i përket anës tjetër që thonë që shteti ka marruar në gjitha drejtime dhe mund të jetë për turizmin të ketë psur goditë të mëdha. Ne do të jemi këtu sot për të thënë mendimet tona lidhur me ngjarjen. Ngjarja ndodh, siç u tha edhe nga parafolsi, zoti Ylli, nga një element vërtet kriminal. Me ngarkesa kriminale të mirëfillta, i cili më larg se një muaj ka dalë nga burgu. Pra, për çfarë ka dalë? Ka dalë po për një vepër të këtij lloji, mos në këto përmasa, në lojët të tjere, po përsëri bashkë autor në krim, me mbyte një personit në mosh të mitë të fare, për një grabite përsëri, pra indicia e ngjarjes është vërtet për të zjerë konkluzione, që me qëfar kemi të bëjmë? Kemi të bëjmë me një mostrë. Nuk është me tipare shqiptari. Dhe të flasë me realisht, tipare shqiptari dhe presupozojnë që Shqipëria nuk është një orë sot për mikpritjen. Se mos marrim diçka tjetër, më të largë, se bëhem fjalë për histori tani. Ka aq shumë personalitete botërore që kanë folur për mikpritjen shqiptare sa ne vetë, vetvete, domthonë mbetemi të tërheqë për thënë më shumë për vetën tonë. Apo jo? Nuk është pak folklorike kjo, zoti Miftari? Jo, është konkrete. Ja, po e shpreh. Edi Durham, e dini si ka thënë? Fjala dhe besa shqiptare të shumë e fortë tek ata se sa pushka. Bajroni në kohën e tij në lëvizjet që ka bërë në Shqipëri pranë dhe Ali Pashta Belenës e ka ngritur në piedestal mikpritjen që u bën në Shqipëri. Po ç'vlem mikpritja sot në vitin 2015 zotë shumë që sepse këto ditë ndjehet me të drejtë i tërë populli është në një farë ngarkese emocionale që thot pse na ndodhi me të huaj dhe po marrim çekën në rast konkret. Kjo vërtet është besthyrje, po di shkosh anës tjetër, si shprehe me dhonë, edhe unë e kam edhe në këtë mendim t'i ku. Është një besthyrje, po nuk është vërtet. Se këta nuk është se u qenë me të miqë edhe në banesën e ti, apo dikutit. A ishë mërë në një teritori shqiptarë që vërtet i doli me kalash për para, i zuri rrugën, apo jo, tentoj që t'i marrë dhe mjetit, t'i marrë dhe materialet tjera. Pra, kjo është një kriminali mirëfill, i cili në një moment saktuar bërë një veprim t'il, krejtësisht, i jashtëzakonshëm, te i për masave të zakonshme të thjeshta, por kriminale, nuk diskutohet. Pa dashur të dalë nga kjo që e kam për të folur sa do pak, unë me lejoni të bijem dakord të gjithë në panel. Ngjarja që e kaq sensibël, kaq e rëndë, kaq me pasoja, dhe e ndjeshme edhe në Evropë, më themi, sapse kanë reaguar dhe mediat e ndryshme, unë i kam lexuar këto ditë me shumë vëmendje, sa që u ngrit në këmbë një policie e tërë, një shtet e tërë, po edhe njerëzit atje në fshat. Ju e dini fare mirë, ka reaguar. Po ka reaguar, unë do marr të dy planet. Reagimin e njerëzve tanë shqiptar, të cilët kanë qenë gati për të zbuluar me urgjencë këtë ngjarje që i preku dy të ri nga Çekia që kanë ardhur privatisht, dhe nuk është në kuadrin e saj që mund të ketë prekur kjo që tham deri tani turizmi shqiptar, turizmi në vendin tonë, në mënyrë kategorike. Unë nuk e paranoj që të të preku turizmi. Ka pasur një goditje sa do pak, por nuk e është prekur. As ka për të ndikuar, për konë zemajmen që do të kemi edhe ardhje më të mira, më të plotë, për mendimi tim.
qofsha i gabuar. Por do bim në një pikë dakord. Nuk do rritet, nuk do rritet turizmi. Qoft, sepse jo kaq gjarje, po sepse është veprimi që u bë shumë i shpejt dhe ndjenjat e këtij popull. Po marr më të thjeshtë tani që duhet ta përkufizoj edhe po të parën fare. U ngrit një strukturë shtetërore. Absolutisht nuk ka ndërmend të mbroj policinë e shtetit. Po do themi gjë, u bë kaq i shpejt veprimi sa edhe në vende të tjera mbase do jenë jo kaq të shpejtë. Themon, sepse ndjek, nuk e vë policin që është në nivelin e statin maksimal të vetin, por 340 forca që u vënë lëvizje, që nga struktura më të thjeshta, ndërtuese më të lartë të policisë shtetit, deri ke forcat speciale që natyrisht kanë vendin e tyre në këtë operacion dhe arritën me shpejtësi me të gjitha format e punës operative, legale, për aq sa kam dhënë dhe sa kam informacionin unë, arritën që ta zbulojnë ngjarjen. Edhe kjo nuk është pak për mua. Pra, në vetvete, ndjenjat tona në një formë ose tjetër, sikur edhe na u lehtësuan. U lehtësuan ndjenjat e njerëzve të tyre, ke parasysh reagimin e babait të vajzës, që ka thënë një krim i tillë mund do dhe në një vend tjetër edhe në Çeki, etj. Pra, shikon se si e kanë pritur ata. Çeka ja. Si ne që kur vritet po, njëri që të qyteti thot të varet po, mes qytetit. Po, ka, se kjo është vrasje dytë kjo. Ka një reagim, por neve kemi drejt ta themi. Ne kemi dhe reagimi shumë të keq. Po, bra, kemi diçka tjetër. Edhe diku shtet tha, një personalitet e tha këtë që do të varet mes Tiranës etj. Etj. Apo jo. Mes Tiranës është varur ai që ai një nga ata vrasit e dy turistëve amerikan në Mamurë. Mes Tiranës është varur ai. Po, pra, herë. Por si 1924. Po kemi edhe gjitetë që na intereson dhe sot mund ta shpreh që ndaj personave të tillë do parë në vetvete se ku janë shkaqet e mirë fillta të ngjarjes pse erdhi. Para unë konsideroj, sepse do ta trajtojmë më vonë apo mund ta them edhe që tani. Ky person duket nga familja se është i kontrolluar. Ky person dhe mas dënimit të mëparshëm, të ngjarjes së mëparshme në forma me oscilacione vendime të ndryshme që ka dhënë gjykata të trija shkallët, që edhe këtë kemi materiale të ndryshme që kemi lexuar dhe kemi vendimin. Është shprehur gjithandaj kjo në media sot. Tregon që këtij njeriu nuk i është dhënë vërtet ajo mas dënimi që ta bëjë atë të pendohet për ngjarjen e parë dhe të bëhet sadopak i vlefshëm në të ardhmen. Së dyti, së treti. Ndodh që brenda organeve të tjera, për shkak të marr drejtorive të burgjeve, në tërësi ose në vend ku ka vëjtur dënimin. Po, nuk është bërë ajo punë e mirë fillt që vërtet të person ta përcaktojnë se çfarë personaliteti është në vetvete. Është vërtet i tillë që duhet mbajtë kontroll dhe kur dal jashtë të ketë mundësi domethënë që të jetë në kontroll dhe më shumë së katërti, për mendimin tim. Ndodh që strukturat policore kur del një fenomen, kur del një element i këtij lloji jashtë burgut, duhet të jetë më shumë në vëzhgim ose në mbikëqyrje, sepse ne këtë kemi pasur në parimin e punës tonë, në praktikën tonë, inspektori i zonës, inspektori i policisë kriminale, po të nevojë edhe struktura të tjera ta ndjekin deri sa ai ta shikojmë se deri ku qëndroi. Pra, që edhe jashtë asaj vëmendje është gjë që sot duhet ngritur me forcë, unë do të them edhe mendimet të tjera. Qartë. Së kat, së kërkoj fundit ta mbyllim që jemi këtu në këtë aspekt, këtë çështë. Përsëri, do thoja, po shoqëria civile se nuk mjafton vetëm këto struktura të tjera. Po shoqëria civile ka pjesë, natyrisht do të jemi ndjeshëm. E them atë që mos kemi në të ardhmen pasoja. Ka plot gjëra për të thënë që unë kam në mendje tim edhe për të shprehur edhe këtu që do të ruhemi shumë nga këto element. Po na ndodhin ca ngjarje, ca fenomene që vërtet nuk janë as natyrën, jo thjesht në besën e shqiptarëve se atë e kemi të shëjë dhe do ta mbajmë edhe them se nuk ka pse të preket qoftë me këtë ngjarje, kur në kurs, por dhe fenomene të tjera. Po marrë më të fundit. Kemi raste i 62 vjeçar kryen marrëdhënie seksuale me një të mitur, me që ka pasojë të jashtëzakonshme apo jo? Kjo a është e pakët kjo? Jo, kjo por kjo s'ka lidhje me pavarësisht me rastin. Pavarësisht me rastin. Unë them si fenomene, si ngjarje, këto janë probleme shoqërore, të cilat prekin çdo strukturë shtetërore, çdo pjesë që lidh shoqërore deri këtu edhe ke media që po flasim. Okej, okay, zoti Trabim. Nëse kemi një vendim kundër, mund ta shprehim? Po patjetër. A mund ta bëj pyetjen një herë? Po. Mund t'ia besojmë turizmin, turizmit, besën, bujarinë e shqiptarit, apo t'i besojmë ligjin dhe forcën e shtetit? Ka një mediokritet të malltë në Shqipëri. Një mentalitet prapanik. Dhe ky mentalitet qëndror. Besa e shqiptarit. Ëndrrën besën. Unë jam amërsia.
Prandaj u kam ftuar. Nuk i pranoj. Këndohet kënga o sa mirë me qenë shqiptar dhe të gjithë krisin e ikin nga Shqipëria. Këtu ka një lloj motive të tjera. Ka një lloj hipokrizie kolektive. Dhe qytetërisht, nëse profesori e bëri atë përqasjen e dy kohë, dy ngjarjeve. Unë në të dy këto ngjarje, si 24, si sot, shoh një gjë që ka brenda, që ka lidhje. Dhe kjo është mënyra se si e jetoj populli si kumt i zi. Tërë populli, edhe në atë kohë, e shtrajtu problemi kush lexon gazetat e vjetra, që ndodhi me besën e shqiptarit. Dënua me vdekja me zonë. Dhe të implikuar keq edhe qeveria, policia në atë kohë, shkon me një herë, shkon të i mamurës e ku shkon, edhe po shkaton 4 vlezër. Do një të uathën me dhe mërët, po të shkë? 4 vlezër i ekzekutoj. Pa fajsh. Dhe kur erdi qeveria në olit, pastaj i shpalit pa fajsh. Se s'kishin as një lidhje. S'kishin lidhje fare. Thjesht, nga që ne përpunohemi psikologikisht, që të veqin me këngë, me legenda, jemi triva në, jemi bajnë shtu. Tani, po, do të me qenë realist, mor, da që... Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Shka nevoj. Tani, duke ardhur ke kjo koha tjetër. Pra, të kjo ngjarje që ndodhi, për të cilën është vërtet për të diskutuar, dhe ju shumë mirë, unë për vete ju falenderoj që e kapni këte. Është vërtet akute. Është nevoj që gjithë ne të pësojmë i katarsis nga ngjarja. Po mos të kalojmë në vetë mallkim. Është i thikë me dy presa kjo histori. Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Tani, këtë djallë, është një djallë shqiptarë. Nuk e mohojmë do të. S'kemi ku djallë, mas i hajdim Serbit. Ka lindur në 1995. Aj, është djallë i lindur në Shqipëri. I ushqyer nga një nënë shqiptare me gjijë nga nënë shqiptare. Tani, ne do shkojmë me mendimin antishkencor dhe antifetar që njeriu lind kriminal? Jo. Nuk lind njeriu kriminal. Njeriu bëhet kriminal në sa i të kushteve dhe rrethanave që i krijohen. Në qoftë se këtë djalë e merr dhe e rrit në një pyll me ujë, ai do të bëj punën që bëjnë ujqit, i zhvillon instinktet. Tani ai është fajtori padyshim. Askush nuk e merr në mbrojtje atë akt. Është mizor. Por, a ka bashkëfajdorë këtë djallë? Kush janë? Shteti. Shteti shqiptar është bashkëfajdor në këtë krim. Shteti është fjallë e përgjish? Po, do të thëmë. Dahet me halka kjo histori. Shteti shqiptar së pari një herë, sepse zonën ku a i ka jetuar dhe ka lindur, është zhvilluar dhe në moshën e tjerë me rralë, e ka rënë një gjendje vërfërie absolute. Mirim. Nuk mund të jetosh atje. Dhe është për ti... është për t'i ndëruar, respektuar dhe t'i apisht dhe para biletëve, për t'i stimuluar që po vazhdojnë t'jetojnë në përmale, kur bota i braktis malet. Ato vazhdojnë t'jetojnë. Japin, a është një kontribut. Po të mos kishte asë njeri atje, do kishtë turizm? Nështë të kishte. Në fakt, turizmi e tje është pikrit se s'ka shumë njërës, a? Ne, se të të tasë në turizmi, se është pashvilluar. Turizmi jemi konfuz në e fare, po ajo është një histori tjetër. Me fjalë, e shtetit, bashk fajtor, jo shoqëria civile, jemi ndaj këtë punë, është fjala shteti, se ky popull paguan. Paguan para. Man aparatet e veta. Aparatet i man që të bëj rregull, bëj ligj, të ndihmoj njeriu, ka fonde për edukimin, për gjithçka. Tani ai e bëri një krim kur ishte i vogël, po kur 15 vjeç. Tani 15 vjeç si asgjë. Uj, nga trut. Tabula rasa. Nuk je kur gjë. Mund të bësh çdo lloj gabimi i 15 vjeç. Mjafton që ti të mos kesh edukatën e duhur dhe ti je i çfrenuar. Tani ndodhja e ngjarjes që ndodhi vran një fëmijë. Po gjykatën, terrible, e pa imagjinueshme. Po gjykatën? Por e vran. Tani edhe gjykata ka pjesën e fajit të saj. Sepse gjykata duhet të kishte pas parasysh që një njeri që merr pjesë të ngjarje nuk mund ta kalosh kaq lehtë. Një, dhe du t'jep të i vendim, jo vetëm dënimin, se t'jemi të qartë. Ai dënimi që t'jepet, nuk është shpëtimi njëriut. 25 vjetë burg, nuk është se t'shpëtoj ty e të korrigjoj. Shoqëria du t'bëj një punë, brënda në burg, atje ku është njëriut. Dhe ai është 15 vjeç, du t'shkure jo në burg, po në një shkollë për edukimin e ti, në të cilin ai të marrë dhe profesionin,
që kur të dalë, pas 5 vjetë, pas 10 vjetë nga burgu, a i tjetë në gjendje që kështë dhe të rekomandosh diku për të punuar. Shoqëria do të jetë shumë e ndjeshme në njerëzve. Dhe në qofse, shumë bukur, se kush e tha këtu që do të ketë edhe një pra, në burg ai do kishte edhe një psikolog. E tha zotin. Po, shumë bukur. Psikolog. Pse? Pas. Para se të dalë dikush nga burgu, do të ketë një kartel të tijen, e ka ky kartel. Dhe ka në burg. Në qofse ka në pas. Ka qenë minorën e ka pas. Për të parë, se si është ecuria këtij njeriu dhe a përbën rrezikshmëri shoqëri. Kjo është profilaksia. Absolutisht. Por, u te kalu, është bërë kjo. Si është e shikë, këtë shkollet e rrinin vetë prapa t'i ku ishte. A i bën prapë krim. Tani kur, po krim i dytë i ti, që prapë vodhje e kërka për duke vjedhur. Shoqëria do të merët, jo si herën e parë me gjyqë. Do të angazhoj njëri, të me qanë për të parë qanë do me këtë njëri që kjo vazhdojnë në të njëjtën rrugë. Pra, kjo është kontingent i rrezikshëm dhe duhet pas shumë kujdes. Kush pati kujdes për te? Absolutisht kurkush. E qyrë nga burgu, shkoj atje në fshatin e vetë, morë dhe automatikun e brëmë automatik, që nga maja mari dhe dherë në shkodrë. Po në kohë shteti. Unë një gjova një emision që thoshte, kemi edhe policë këto, apo qarë policësh? Thoshte që kemi policë për i lemë civila që të mos bjenë sy. E ka bushme. Ti do të vesh policë që të kenë uniformë. Sepse unë të them një gjë, unë e pi kafen mes Tiranës. Sinqerisht. Sa herë, kur shof një policë që ka nërë atje, unë knaqem kur e shofur buri dhe otë, sepse ndije sigurit... Shumë do dhe në Amerikë? Me kryon një sigurit... Me kjo një sigurit të brëndshme, se unë nuk më bën keq njëri një mu këtu. Në këtu do t'jemi solidar me policinë. Unë them që kanë punu jërë zakonisht mirë. Unë nuk mendoj që du të bërë euforira, që kemi bërë, jo, nuk ka. Por ajo punoj profesionalisht. Kapi një sinjal të celularit, dhe me të kapë celularin, punoj si të thush me anë elektronike, dhe punoj me mençuri për të lokalizuar, dhe e mbërtheu atë individin. Kjo është një gjë e mirë. Mirë, po kjo të krijon siguri edhe për jashtë. Pse? Se thonë, ja, vërtet bëri krim, po u kap krim. U kap. Okej, okay. Publicitet për të kaluar në pjesën tjetër të emisionit. Falendejt, këthemi në studio, zotë Jo Gjalli, tani ju aty të agjensia e turizmi, komtare e turizmi, si e përcollët, kur e gjove për e të parë, tani ti e specializë më mirë sa ty, turizmi nuk e njef njëri, ne mund të flasim këtu, qëfar duham, si ishe impakti ju? The, bo... Okay, para se të shkojtë impakti, doja të, në fakt të reagojnë qik për pjesën e, ju tha që parë që turistët gjenden të braktisur në ato zona, nuk është e vërtet, është një loj turizmi eksplorativ aventurier, që është zgjedhje e tyre, është një tendencë që nuk ndodhë vetëm në Shqipëri, është një tendencë që ndodhë në gjdo cep të botës. Kërkoj ndjesë, më bëjnë shenë nga regjia në të momente, kemi lidhje telefonike me zëvës drejtorin përgjishën të policisë, zotin Ardian Qipa. Zotin Qipa, mi mbroma. A, më bëjnë shenë nga regjia që kemi lidhje në këto momente me një kolege nga Çekia, Bara Proaskova, mi mbroma. Dëgjoj? Good evening, Mrs. Proaskova. Unë nuk jam duke të gjuar gjë, ju lutem regjia. Good evening, Mrs. Bara. Welcome to... Yes, I am hearing you. Welcome to Albanian TV Channel 1. Thank you, good evening. Në këto momente të nderuar teleshikues do na ndihmoj për të folur në gjermanisht me kolegun Plaka. Zoti Plaka mund të ndihmosh sepse zonja flet gjermanisht. Cili ishte impakti i parë kur dëgjuat që dy bashkombësit tuaj çek u vran në Shqipëri, sepse ju keni qenë vetë në Shqipëri? Alo Barbara, ich bin Sarma. Also die erste Frage lautet: Was war der erste Eindruck, nachdem Sie die Nachricht bekommen haben, dass zwei tschechische Touristen in Albanien umgebracht wurden? Also das war eine große Nachricht und war die Nachricht Nummer eins jetzt am Wochenende. In allen Medien, auf allen Webseiten, in allen Fernsehstationen und Radios. Kjo ishte një lajm, le themi, i madh, dhe u transmetua në gjitha...
në gjitha mediat e Çekis. Kjo, pak shumë. Ja, weiter bitte. Ja, also das war erstmal ein Schock, weil es passiert nicht so oft, dass Tschechen im Ausland beim Urlaub ermordet werden, aber es passiert schon so durchschnittlich einmal pro Jahr so eine Situation. Ja. Fillimisht ishte një shok i vërtet, nuk është se ndoll pra rëndom që të vriten turistët çek kështu, por le të themi ndoll që një turist në vit gjen vdekjen nga Çekia, domethënë në përvende të ndryshme. Në shtete të tjera. Cila ka qenë ngjarja e fundit që ka ndodhur në një shtet tjetër me të tilla me që ju përmendët? Ja, Barbara, kën zi Malzagn, wenn sie dran erinnern können, welche war eigentlich das letzte Ereignis, also der letzte Mord, den Sie zur Erinnerung bringen können? Eines tschechischen Touristen sozusagen. Ja, also die letzten Morde waren in, ich kann mich erinnern, an Neuseeland, Rumänien, Großbritannien und Mexiko. Pra, besoj se e kuptuat. Rastet e fundit ishin këto vende që përmendi. Zelanda e Re, Britania, Meksiko, oda New Mexico. Dhe Rumani. New Mexico, oda Meksiko. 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 Meksiko dhe në Rumani. Rumani. Ju keni qenë vetë në Shqipëri si turiste. A ishte ky një zhgënjim, sepse me atë që unë di dhe nga biseda me Armandin që ju keni... jeni kënaqur shumë, e keni vlerësuar turizmin shqiptar, por edhe sigurinë. A ishte kjo një zhgënjim për ju? Also, Barbara, Sie waren zum ersten Mal, also letztes Jahr in Albanien. Und wie war es damals für Sie? Was können Sie über Ihre Entscheidung nach Albanien zu kommen sagen und Ihre Erlebnisse? Also ich war mit meinem Mann zur Hochzeitsreise in Albanien und für uns war klar, dass wir auf jeden Fall nach Albanien fahren, weil ich noch nicht dort war und wir haben uns gefreut, dieses Land kennenzulernen. Ne morëm vendimin për të kaluar muajin e mjaltit në Shqipëri dhe domethënë do të falë zbita amende? Amende? Also Wir fanden das sehr schön und es war für uns klar, dass wir nach Albanien fahren. Wir waren auch mit dem Auto unterwegs und alle waren sehr freundlich und sehr hilfsbereit und gastfreundlich. Also wir haben das Land sehr gemocht. Ne na u duk vendi shumë mikpritës, se patëm rast ta shëtisim me makinë, ishim të gëzuar, të gjithë ishim mikpritës. Vendimin e morëm së bashku për të ardhur në Shqipëri për të kaluar, domethënë, muajin e mjaltit, që thamë. A do vini sërish në Shqipëri edhe pse ka ndodhur kjo ngjarje dhe a e veçoni këtë, do të thonë, ishte një ngjarje që siç thatë dhe ju ka ndodhur dhe në shtete të tjera? Barbara, Sie haben doch vorhin gesagt, dass sowas passierte mit den tschechischen Touristen auch in den anderen Teilen der Welt und daher würden Sie mal wieder probieren nach Albanien zu kommen? Ja. Oder eher ist es für Sie vielleicht also ziemlich schwierig, jetzt eine solche Entscheidung zu treffen? Nein, gar nicht. Ich würde sofort nochmal nach Albanien fahren. Und in den Diskussionen, wenn man jetzt in Tschechien die Diskussion verfolgt, dann sagt keiner, dass er jetzt Angst hat vor Albanien. Das auf keinen Fall. Also das ist einfach Zufall und das passiert, das kann irgendwo auch passieren, auch in Tschechien. Për sa më përket mua vetë, do më thënë, asë që diskutoj që do vi prapë nuk është problem, po edhe në opinionin qek është diskutuar që diçka e tillë ndodhë dhe nuk mendoj që ato do të rrhiqen. Dhe pyetja e fundit, a e vlesoni atë që bëri policia që brenda 30 orëve e kapi autorin dhe ai tashmë është përballë përpara drejtësisë? Und die allerletzte Frage lautet, gilt es für Sie als sehr positiv, dass die albanische Staatspolizei also innerhalb 30 Stunden
den Täter gefasst hat? Und was denken Sie dran? Das ist sehr positiv. Alle haben sich sehr gefreut. Alle waren sehr überrascht, dass es so schnell ging. Und da waren wir einfach wirklich begeistert und alle haben sich darüber gefreut. Për gjithë, kjo ka qenë, jemi surprizuar gjithë, pra që diçka e tillë mund të ndodhte kaq shpejt dhe vërtet u gëzuam, domethënë, pas fatkeqësisë. Barbara, thank you very much and welcome in Albania. Okay, thank you very much. So next time see you in Albania. Ciao. Thank you. Goodbye. Goodbye. Kthehemi në studio, me që ju kërkoj ndjes, ju, jo, ju kërkoj me që ju thët. Si, me që ju e njifni vetë, Barbara? Barbara, unë e kam kolegët vjetër, kemi studiuar bashkë në Berlin, është një nga gazetarët më të zonja aktualisht edhe në Çeki, është, le theme më mirë, kolegja ju e se është moderator, se sa imja, me gjithë se i ka prekur dhe mediat e tjera. E kam fjalë me këtë që tha, bëdhën, me e quajmë si diçka te kaluar. Para kësaj lidhje, kam pasur rastin shpesh të lidhëm në përmjet... Të shpjegosh. Po, në përmjet Facebookut, po edhe për çështje tjera, kemi biseduar shpesh. Edhe vjetëm surprizor kur kishte vendosur bashkë me të... Bënde muajnë e mjaltit. Po, bashkë me bashortin e saj, të bënde muajnë e mjaltit Shqipëri, me morin telefon dhe sinqerisht u gëzova, sepse e fakti që njeriu zjell si destinacion Shqipërin për të kaluar muajnë e mjaltit, që besoj për gjithë, është një muaj i veçantë, më gëzoi. Dhe sigurisht i fola shumë mirë për vendin tim, megjithasë është nga ato njerëzit shumë të informuar, pra nuk kemi të bëjmë për shkak edhe profesionit. Por vendimi më maniti dhe aq më tepër këmbgulja e Barbaras për të vazhduar, për të ardhur në Shqipëri, edhe para dy ditësh kur komunikova për rastin fjalë, tha Armand harroje nuk është diçka që mund ta përjetoni ashtu siç ma shkrove, se i shkrova i thash të kërkoj falje, të kërkoj ndjesë në emër edhe shqiptarëve. Besoj i kam dhënë në Facebook që miq në Shqipëri më kërkojnë ndjes mua, ishte habitur. Po sepse ndjehemi. Më kërkojnë mua ndjes, më fal, më sorry. Besoj se i ka ndodhur shumë shqiptarëve kjo. Është. Okej. Okay. Nga jam duket e tepruar. Është e gabuar. Është e duket e tepruar. Absolutisht e gabuar. Unë nuk e gjej vetëm pjesë të këtij kolektiv, dhe unë dhe bashkëmoshatarët e mi janë rritur për të vazhduar aty ku lam që par. Janë rritur ndoshta në kushte të vështira ekonomike, në zona rurale, në zona urbane, në zona ku ka pasur kriminalitet, po nuk e kam konsideruar asnjëherë asunas, meqense unë jam një brez, jam mi për afërt me profilin me le të themi të dyshuarin kryesor. Nuk e kam konsideruar në një sjellje. Mirë që se lidhë një tjetër përveç se mosha. Jo, absolutisht. Absolutisht. Nuk gjej asnjë lidhje me atë dhe në mënyrë absolute unë kam këmbgulur, domethënë, dhe në reagime në nivel personal për te punës dhe profesionit, kam këmbgulur që ne nuk duhet kërkojmë falje publike Çekisë. Në mënyrë absolute, unë nuk ndiem pjesë fajit, në mënyrë absolute fatkeqësisht krimi ndodh. Fatkeqësia jonë ishte që ndodhi në këtu në Shqipëri, ndodhi në atë zonë, ai është dukshëm qartë një profil kriminal i cili domethënë kushtet mund të ndikojnë në por në asnjë mënyrë nuk mund të justifikohet dhe në atë fshat sot bashkëmoshatarët e tij nuk e bëjnë këtë gjë dhe nuk e kanë bërë. Kështu që okay, Basir, si e shikon profilin e këtij personazhi? Unë do të thoj që ky fatkeq vrasës tash po kriminal për shkak të asaj çfarë dyshohet dhe mendohet se ka bërë. Sepse duhet të jetë me drejtësi, edhe me atë sigurisht. Unë do thoj, më i prekur këtu është turizmi në drejtësi. Turizmi në drejtësi do thoj që jemi gjendur edhe herë të tjera përballë rastesh ku të akuzuar dënuar me vite minimale për vrasje dhe krime të rënda kanë dalë dhe kanë përsëritur veprat e tyre. Kanë bërë sërish vrati, kanë bërë sërish trafiqe. Por ajo çfarë nuk më ngjit në këtë situatë ku gjithë shoqëria është lëshuar edhe të kërkojë ndjesë, edhe të akuzojë, edhe ta bëjë këtë monster, Zoti nuk prodhon monstra, nuk krijon monstra, krijon njerëz. Ne si shoqëri mund t'i bëjmë ata të tillë. Ajo çfarë ne bëjmë diferencën është ka një vit që flitet në Shqipëri për dekriminalizimin e politikës, për kriminalë që janë në parlament, për kriminalë që janë zgjedhur kryetar bashkisë, për njerëz të cilët janë akuzuar për vrasje, për trafiqe, për krim të organizuar, nuk di se ku është diferenca mes këtij djali 20 vjeçar që ka bërë vrasin atje dhe atyre vrasëve që janë në parlament apo janë kryetar bashkish. Ne politizojnë. Jo, nuk e politizojnë fare përderisa akuzat nuk vijnë nga unë. Pjesë, unë mështes. Pra, janë akuzat që vijnë nga institucione shumë serioze.
Pra nga vendet, jo, shumë i drejtë shqetësimi, bile ky shqetësim është më akoma më shqetësues. Nëse ky sesa kjo. Shumë shqetësues sepse ne kemi tani do të janë vrasës këtu. Do na vrasin ne nesër. Mos kujtojmë se na duhet të shkojmë lart mal për të vrarë. Do vritemi mes qytetit sepse kolegët, miq, shoqëritë e tyre janë kriminale dhe këta do bëjnë punë me banditë, nuk do bëjnë me shoqëri. Pra, ky kriminalizim është i qelisë se ne nuk e kemi vaksinuar këtu. Po shkojmë dhe e lëmë në mjerim aty. Unë jam i bindur që ai djali ka jetuar më mirë në Bruxelles se atje në vendinën e tij. Pra, kjo lloj braktisje edhe kujdesi shoqëror. Po mi pa ta gjyqtar Basir, kanë një çik faj. Absolutisht që kanë. Tani këtu që ka drejt kryeministri Rama ka drejt Basir, kur s'ka drejt, s'ka drejt, po për gjyqtarët ka drejt që ç'kem me të. Ka të drejtë, ka të drejtë kryeministri dhe çdo politikan. Ne nuk duhet ngrim zërin kur na afrohet ne kjo patrici, ë. Edhe kryeministri Rama nuk ka hyrë në politik para 3 ditësh se ndodhi ngjarja. Dhe asnjë nga politikanët që kemi sot aktualisht janë për 20 vitesh o kanë qeverisur o kanë qenë opozitë. I kanë ndruar pushtetet bashkë, edhe këta gjykatës dhe prokurorë janë për 20-25 vitesh, edhe kjo trup policore pothuajse me të ndryshimet moshore të mundshme apo rrokata të vogla, pra i ky sistem drejtësie edhe policie ka qenë për 25 vitesh pothuajse i njëjtë, me një ndrim të pjesëm maksimumi 50%. Dhe ta kërkosh faj, vetëm kur ndodhi ngjarja. 3 gjyqtarë të dënuar me gjob. Edhe 25 vjet 3 gjyqtarë të dënuar me gjob. Edhe ato si aksion bujqësor, korr dhe fipa. Jo, jo, me gjob, jo, kaq mjafton kjo shifër. Kemi 3 arrestuar. Pra, ky sistem gjyqësor nga kush është prodhuar? Këta njerëz të cilët ju bëjnë nder edhe çoka politikanëve dhe ku vjen rasti pastaj për banditët bëjnë pazare me ta. Politika në rast është bashkëfajtore me këta gjykatës. Nuk është absolutisht e ndarë nga ato, por në gjykimin tim, për sa kohë ajo i ka mbështetur, promovuar nga një vend punë në tjetër deri në shkallën më të lartë të gjyqësorit, ajo është promovuesia e tyre, nuk është ndëshkuesia e tyre. Fakti që kujtohemi kur na ndodhin vrasit, kujtohemi kur na ndodhin krimet, të vëmë dorën në drejtësi, nuk duhet vënë kur ndodh ngjarja, duhet vënë më herët. Ato vendime kanë qenë aty. Ai djalit kur kishte dalë nga burgu mbase duke çfarë një kartel shoqëruese për nivelin e rrezikshmërisë që ai paraqiste. Pra, në sa u hodha një sy vendime, thoshte diku të shkojë në burgun e sigurisë zakonshme të sektorit të miturve. Dhe ai burgu është institucion riedukimi. Sigurisë lartë. Në vendim thuaj sigurisë sigurisë lartë dhe se për moshat e lartë. Për moshat e miturave. Për moshat e miturave. Seksionit miturave. Pra, është dhe burgu është shkrimi në vendim që ne e disponojmë është makabër mënyra se si e kanë vrarë atë 13 vjeçarin. Është barbari e gjatë. Është edhe duke qenë dhe ky pjesëtar madje me atë që lexohet shkruhet në vendim, ky është më i rrezikshëm se sa dy autorët. Pra, ky burgu është institucion i riedukimit. Presupozohet që i dënuari pasi të përfundoi koha dhe afati që ka dhënë gjykata për të kryer të dënim, duhet të jetë një gjendje tjetër dhe këtë duhet ta reflektojë në shkresën në dokumentacion institucionit përkatëse. Kur ka dalë nga burgu ai pas një muaji ka vazhduar të njëjtën gjë, pasi ka shkuar atje në vendlindje dhe krimi shoqëror dhe lëndja në rrezik, diferenca, praktisja dhe shumë elemente të tjerë. Ne nuk mund ta përdorim këtë njerëz si kavje sot për të shëndoshur drejtësinë. Është shumë herët. Vajza e këngëtarëve të famshëm italian Albano Zeromini u grabit në Amerikë dhe nuk u quaj gjithë Italia në këmbë të thotë që Amerika është pra u zhduk, të thotë që Amerika që nga vend besprer apo njëron tjetër. Këta janë folklorizma të cilët ne mund besoj duhet i shmangim. Vend për të vënë dorë drejtësi ka pas më herët se sa ndodhte ky krim i shëmtuar. Dhe ajo çfarë duhet të fillojë tani ai turizmi në drejtësi. Por unë jam prapë shpres pak se do ndodh për arsye se edhe herë të tjera kemi pas aksione drejt reformës dhe tërmeteve në gjyqësor, në prokurori, por maksimumi ka përfunduar te vetëm te transferimet në përrethe sesa Basir, sa ndëshkime. Kam përshtypjen që këtë herë kam përshtypjen që janë shtënguar aq shumë gjëra të drejtësisë sa kryeministri realisht ka të drejtë Basir. Nuk dhe ka gjithë mbështetjen për ta bërë. Të drejtë ka ngjarja. Duhet ta kishim thënë para ngjarjes. Jo mas ngjarjes. E ka thënë pra ngjarjes se drejt lutet kanë. Po tani niset me fakte konkrete. Ambasadori amerikan një nga takimet e sotme theksonte pikërisht atë që e ka thënë dhe para 3-4 muajsh, që disa gjyqtar duhet shkojnë në burg, disa prokuror duhet shkojnë në burg. E ka thënë para disa muajsh. Tha kështu, tha edhe para zgjedhjeve. Disa kandidat duhet të jenë në burg, disa kandidat janë kryetar bashkisë. Pra, ne vëmendjen dhe ne vazhdojmë 25 vjet kemi vetëm 3 gjyqtarë të dënuar me gjob. Të lutem Landi, nëse e vurin duke dhe ambasadorë amerikane. Të lutem, unë uroj që kryeministri drejtësinë e tij ta konvertojnë në veprim. Po të kishte ndodhur kështu. Po të kishte ndodhur kështu. Edhe me vërejtjen dhe konstatimin e partnerëve tanë amerikan që në gjykimin tim janë më seriozët në Shqipëri dhe më të investuarit që ne të korrigjojmë të gabimin në drejtësi,
por nuk është marrë në konsiderat. Kishte emra konkret për mendur edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga ambasadori amerikan. Pa dorash ka fare, nuk ka folur si diplomat, por ka folur më shqip se çdo shqiptar sot. Duke thonë që keni kriminal, keni trafikant droge, mo hiqni çave mos i votoni. Mercedesët zinj, vilat e shëmtuara në Zdedit, rezidenta skandaloze, vetëm sa nuk bërtiste me emra. Dhe sërish, institucionet që janë përgjegjës për të vepruar dhe për të çliruar shoqërinë nga këta element, nuk bën asnjë lloj veprimi, jemi në një situatë. Çfarë do thoshit zoti? Unë jam në plasim gjithmonë edhe të mendimit që dha edhe miku im, sepse njihemi për kohësh patjetër. Për sa i përket shqetësimit total si vend, që do thotë, të tëra strukturat që thashë dhe çik më parë të shtetit kanë problem të madh këtë çështje. Kapi dhe çurin deri në fund të fenomeneve. Por unë jam përsërim atë që politika do të jetë shumë e kujdesshme. Edhe e kam shprehur disa herë tjera. Çdo thotë kjo për mua. Politika, duke u përplasur me njëra tjetër, nuk e lën institucionet të bëjnë detyrën siç takon. Je dakord? E drejtë. E dyta, po e them edhe tjetër. Nëse ju keni mendimin tuaj dhe s'do të kundërshtoj në atë aspekt asnjëherë s'kam hyrë debat në këtë fushë, që kemi besim ose kemi besim me fjalët e kryeministit. Unë i shkoj përsëri fjalës si tha edhe herë ambasadori, i rikthem. Sepse na ka trokitur, e ka trokitur fort në institucionet shtetërore kur ka thënë që gjysma e këtyre gjyqtarëve duhet të shkojë në burg dhe gjysma të largohen nga gjyqësori. Që do thotë, është ai shqetësim që thotë me drejtë lëndë. Pra, ka individ, jo se s'ka individ të mirë mërna gjyqësorit, absolutisht po. Plot dhe unë njoh drejt për drejt. Gjykas, prokuror, do ta them. Janë ta gjykatës, të lutem. Po pikërisht aty. Janë ta gjykatës që kanë gjykuar dhe çështjet politikanësh me shumicë, çështjet zyrtare me shumicë. Jam dhe asnjëri prej tyre as të dënuar, as të presë. S'të as të presë. Sepse këtu jam edhe për mua që ndiej dhe kam jetuar një jetë të me çështjet ligjore, me struktura të tilla, ku policia gjithmonë ka qenë në paroj të veprimeve, që e dini fare mirë, dhe ja ka mbledh materialet, ja ka mbledh provat, ja çon prokuroris, prokuroria bën veprimet e para bashkë me të, dhe çon gjykatës. Gjykata në vetvete për mua, gjyqtar të veçantë, të dobët, pse jo, edhe me ndjenjë karariste, me ndjenja të tjera për zhvatur sa më shumë nga ai që vjen në brumin dorë për ta bërë dhe si thon proshesh në kuptimin e mirë fjalës, ka arritur që kriminale e mirë fill që thua me drejtë të tinta e ka lënë të lirë edhe atë për një gjë shumë të vogël për një krim të rëndom mund të ketë goditur ta kalon mëna. Nuk janë të pakta raste që unë kam konkrete dhe jo për të treguar mbledhjet tim që kam ndaj gjyqtarëve. Përkundërse e kam në aspektin total të shoqërisë sonë. Gjyqtarët do të mbledhin mendje. E di që gjyqtarët normal janë shumë më të stepur përpara disa kolegëve të vetë që kanë bërë miliarda, jo miliona, miliarda në Shqipëri nga Egjipti. Dhe këtë e thot drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Unë e kam jetuar. Disa vite ndetur. E kam jetuar. Po e them drejt për drejt. Të tërë kemi që me bëjmë. Dhe kjo është lehtësisht e verifikuesh. Shumë le. Për mua shumë le. Kemi inspektorat që kontrollon ta pasurinë. Po, patjetër. Kemi institucion që kontrollojnë. Patjetër. Se kush flej gjumë këtu? KLSH-ja. Kanë me emra. KLSH-ja ka detyrimet e veta. Të orientoj pak këtë, janë disa denoncime në prokurori për gjyqtarë. Të vinte kjo, tek KLSH-ja ti ke mundësi kontrolli të gjithanshëm. Tek KLD-ja ti ke mundësi kontrolli të gjithanshëm. Cili janë antarët të KLD-s? Persona të cilët janë me probleme kriminale. Kriminale të mirë fjeta, s'mund të them, por domethënë që janë të lidhur me individ të paprishtëm. Sepse fole vetëm për gjyq, për bashkitë apo kryetar bashkisë. Jo, janë jo, sistemi i prekur. Në tërësi ka elemente të cilët edhe për parlamentin fole për bashki. Dgjoj, tu do dal njerëz vertikal që nga politika. Edhe u them, pa e mburrë skam sa të bëj eloxhe Edi Ramës si kryeminist i Shqipërisë, por e ka dhënë mesazhin me disa veprime megjithëse të vonuara për mua të ngadalta. Ai e di vetë se si e ka probleme të hallë. Për drejtësi, për drejtësi, për drejtësi flas. Po çfarë është? Akoma nuk është përfunduar ajo që është dhënë mesazhi. Drejtori ka një problem, ne nuk duhet ta anashkalojmë. Po. Unë jam dakord me deklaratën e kryeministit kur kërkon që drejtësi të ketë veprime dhe pastrim. Por ne kemi pas dhënë akuzë direkte ndaj kryeministit që ka marrë në telefon gjyqtar dhe ka kanosur dhe kërcënuar para se të veçanta. Pra nuk ka dy standarde. Nuk e di drejt për drejt pra, për atë rast. Pra ka pas akuzë publike për atë. Atëherë ne përdorim një standard. Unë them të vazhdojë normalisht. Gjykuar shkon në burg, gjykatës kriminale shkon në burg, i paafti shkon në shtëpi avantin. Kushdo, kushdo un jam për të tërë një lloj. Edhe nuk s'kam qenë, kam qenë mbase. Kjo duhet të jetë aksion dhe si përmarrë gjithë shoqërisë. Çiki ashpër, s'mund ta bëj as Siberia vetëm, as një institucion vetëm. Absolutisht, absolutisht. Unë jam për to. Publicitet për të kaluar në pjesën tjetër të emisionit.
Faleminderit, kthehemi sërish në studio, ndërkohë kërkoj nga regjia nëse është e mundur të kemi lidhje në këto momente me jo, pak më vonë, okay? Zoti Polovina, pikë së pari, si ndihesh kur bën vetë turizëm në Shqipëri ti dhe kur bën dhe jashtë? Dhe atë perceptim që ke kur shikon të huaj që bëjnë turizëm në Shqipëri? Se duhet themi mirë rendi dhe qetësia, po nuk e kanë punën vaj këta që përgjigjen në shtetë për turizmin. Sigurisht, nuk dyshon njeri që as ata, as ti, as unë punë time, as njeri nuk në Shqipëri as bëndi vështirë njeri. Në qofse mendohet që Shqipëri është një vënd i letë për tjetuar, i gëzushën për tjetuar, për bënim iluzionin më të ma. Êshtë vënd i vështirë. Për tjetuar, i me njënë për turizm. Êshtë vënd i vështirë. Në të gjitha detyre. Në këtë kuptim, është detyra jonë që e të gjithve, edhe në tona, që ta bëjnë më pak të vështirë. Edhe vitet që kalojnë, e kanë këtë tendencë. Jeta po bëtë pak me gëzushme, me mirë organizuar, me hapur tani edhe ndaj turizmi, për shumë. Turizmi, me që është një industri, ose e vetë me që kam betur, ke ne, jo, ke ne, ke marazezet, ke greke, ke të gjithë kam betur. Është qasti që, për të thënë që turizmi shqiptar, landi turizmi shqiptar, po esën. Po esën sepse vetë shqiptarët, kanë kuptuar shumë gjë. Midis tyre kanë kuptuar që atë e kanë bjetim. Edhe kur u ndjen të pikëlluar se unë kam një mendim tjetër, nuk më duk së opinioni publik kërkoj falje qekte. Mua gja me buku që më ka prekur dhe më këtë ndjetë dhe tani, është kjo vojtje madhe popullore. Unë e kuptoja të qënë të ri. E pas të jetën shumë të bukur për para. Mua jo më bëri të bukur, ta dua popullin tim. Ajo dhimbje madhe që nuk ishte... Ma falë një qekë se vëbëm, jo, nuk ishte e kështu fryma. Fryma i, ata unë djenë, asë bashkëfajtor nuk unë djenë. Unë djenë se u ishte vrarë një pjestar familje. Unë kështu e kam lexuar me mira blogger, Facebook tani, për arsye sepse paraqes interes edhe për psikikën time, për formimin tim dhe për mënyrën si punoj unë, si vëzhgoj unë. Në këtu kuptim, unë them se me vrasjen kriminale dhe të ati qiftit të bukur, se janë vrarë dhe një qift tjetër. Dashiluandi është vrarë dhe një qift tjetër në qekësh në fund të Korikut në 2006, unë 5 gusht kam bërë një editorial të Korier, i takova ta rasësish, u shkëmbeva me ta. Pas 5-6 orë si vrarë, e po gradesë. Në këtë kuptim dhe thosha që kjo dhimbje madhe populore, pse vrarë një dashuri, vrarë dhe të rrë, është kongja me e bukur që ka qelur, fisnikria me madhe që dëshmuam ne. Kërkoj ndjesë sepse kolegët janë shumë pjetëruar dhe i di që janë njerës me kulturë dhe do shta kam pasur kontekst tjetë. Nuk kishte arkaizën më këtë, përvesht me një disa të zakonshme. Unë nuk dalohën faklorë, të më farni, mbasa jam shumë babagjysh. Mbasa jam babagjysh. Edhe më përqeu shumë këse radhe, edhe fryma për të mbrojtur vëndin, për të mbrojtur turizm, për mos të ashitur policin ati djali, ati krimineli, që të provohet në gjukat. Po mos të ashitur hardhe që kemi në, ati krimi të rasësishën për ishte atje. Sigurisht, shteti ka përgjegjësinë që ka atë përgjegjësinë, dhe sidomos ajo që unë jam shumë e basirin, ose me opinion publik, politika të bëj kujtes se lotë shumë e krimin. Bashkëpunon shumë e krimin për qëllime politike, edhe është shumë më katare në inkurajimin e krimit politike, për asabje politike. Po së ndam nga kjo ne, nuk ka shumë rëndësi aji kriminel, aji djalë, që e mbyti ata fëmijët, por të është vërarë për para kriminalistës. Zotit Qipa mi mbroma. Zotit Qafoko. Falenderi që pranuat për të zhvilluar një biset. Së pari, unë personalisht përbesoj gjdo shqiptari që ka dëgjuar lajmin për arrestimin dhe aksionin e policisë për arrestimin e ati që dyshohet për vrasjen e dy turistëve qek është një ndjenjë shumë pozitive dhe ju falenderoj dhe një mirënjohje për policinë e shtetit. Falenderi për ftesën, zotit Qafoko. Përshëndes gjithë tuarit në studio. Shoqëria shqiptare në këtë ngjarje dhe në veçanti qyteti Shkodrës, por dhe zona e Dukagjinit, reaguan me neveri dhe urrejtje për këtë ngjarje me një impakt kaq negativ për Shqipërinë, për prestigjin e saj turistik në gjithë botën.
Gjithkusht u sensibilizua për të bashkëpunuar me policinë e shtetit dhe ju gjendë si pas mënyrës vet, sa më pranë familjarëve të shtetasve çek, reflektuar në veçanti në rrjetet sociale, por gjithashtu edhe policisë për të kryer detyrën për të identifikuar autorët dhe për të dokumentuar të ngjarje kriminale. Me gjithë impakti negativ të kësa ngjarje kriminale, mënyra e reagimit mendoj të agjensive të zbatimit ligjit, të policisë, prokurorisë që gjej rastin të afalderoj pa mas, aktorve e faktorve tjetë të kësa shoqërie, bën që të ketë një besim të qëndrushëm se shoqëria shqiptare, mediat vendase, shoqëri turistike që promovojnë Shqipërinë, të kenë një besim të qëndrushëm se Shqipëria është një vend i sigurt dhe kjo ngjarje e shkëputur kriminale nuk ka të bëjë me sigurinë në tërësi të turistave. Më besoni zoti Qafoku se për shkak të hetimit intensiv kam frekuentuar gjithë zonën e Dukagjinit dhe kam parë se nuk ka pas reflektim te turistat kjo ngjarje, pasi gjithë ajo zonë ishte dhe frekuentoi më së miri nga shumë turista dhe në momentet që kishte ndodhur ngjarja, të cilët në mënyrë shumë të qetë vazhdonin që të kalonin atë periudhë pushimesh të planifikuara në këto zona. Zotin Qipa, dakord për këtë dhe unë jo dhash atë vlerësim që policia meritonte, por pyetja është, a mund të parandalojë kjo ngjarje? Më lejoni të përgjigjem pyetjes suaj me një pyetje. Çfarë mund të bënim ne që kjo ngjarje të parandalojë? Më mirë se sa mua, zotin Qipa, mund të japim një përgjigje kësaj pyetje? Më mirë se sa mua e tha zotria që unë kam tëftuar, i cili është nga ajo zonë, por natyrisht jeton në Tiranë dhe në Boston në këtë momente, i cili tha që instancat e shtetit janë fajtor, duke llogaritur që te pjesa e arsimimit, te harresa e asaj zone, te pjesa tjetër në burgje dhe te ajo që duhet kishte një mbikëqyrje ndaj këtij personi që kishte precedent të tjerë penal. Natyrisht politikat sociale në këto vende të thella duhet që të kenë një prioritet veçantë. Gjithashtu, vlen për të bërë një analizë për sa i përket vendimit gjykatës, se si ky person ka marrë një mazdënim i kaq të ulët, por mendoj gjithashtu se gjithë shoqëria, kjo ngjarje ka bërë gjithë shoqërinë që të reflektojë, të bashkëpunojë për të evidentuar çdo fenomen negativ, çdo individ i cili mund të jetë me tendenca të tilla, dhe të bashkëpunojmë me agjencitë e zbatimit ligjit për të parandaluar. Kjo është, mendoj, bashkëpunimi i shoqërisë me gjithë shtetin shqiptar, me gjithë institucionet e sigurisë, është i domosdoshëm për të parandaluar. Të pavarësisht pasaj politikave që, siç e tha zotria, mendoj që japin impaktin e vet në zbutjen e shoqërisë dhe në civilizimin e saj. Zoti Koles Trabojini, i cili është nga jo zonë, po jeton thash në Tiranë, midis Tiranës dhe Bostonit, ka një këndvështrim tjetër. Megjithatë, ja dëgjojeni vetë edhe pyetjen që ai do të bëjë. Po, pyetja është praktike, e thjeshtë. Cila është prania e policisë së shtetit në për zonat e tilla të konsideruar zona turistike të thella malore, të cilat përbëjnë gjithmonë rrezikshmëri më shumë se sa në zonat e qyteteve? Po, zoti Qipa? Unë nuk di saktësisht që t'ju them se sa patrulla policia apo sa shërbime civile janë planifikuar aty. Natyrisht ka një plan dislokimi të forcave të policisë të drejtorisë policisë qarkut Shkodër, por çështja e sigurisë është një çështje më komplekse. Është një çështje që gjithë shoqërinë e ngarkon me detyrimin për të bashkëpunuar, për të pasur siguri. Unë sot në tërësi që shoqëria shqiptare nuk bashkëpunon dhe në këtë gjë duhet ta vëmë teksin, nuk bashkëpunon për të informuar dhe për të jetë më afër me policinë, ta konsideroj policinë si një institucion i cili funksionon për shkak të taksave që vetë shoqëria paguon dhe duhet ta vënë edhe me shpatulla për muri në shumë raste për të kërkuar për të qenë aktive në vende, për të qenë prezent në vende të cilat ata mendojnë se prezenca jep impaktin e vet. Përveç kësaj, ne nuk duhet bashkëpunojmë me policinë vetëm në rastet që kemi ngjarje kriminale. Mendoj që kjo është diçka që shohni. Ne duhet të kemi ç'lidhje ka policia? Të vazhdueshëm. Profilaksia do të thotë që të parandalohet një ngjarje. Natyrisht, jo gjithmonë ndodh kjo, por policia vet për shembull nga zemra. Ç'lidhje ka? Pse ndodh këtu në Shqipëri që njerëzit
janë, nuk janë aq të lidhur dhe nuk japin burime informative në polici, kur ajo është gjëja në Amerikë, për shembull, çdo qytetar, çdo gjë të çuditshme që shef vërdall, ai lajmëron policinë. Në Shqipëri kjo nuk ndodh. Pse? Sepse ka mundësi ja ideal me automatik në dorë, duke brellur që nga lotaja atje deri në urin e shtrejt, ka mundësi që dikush ta ketë parë. Pra, a pse nuk ekziston në Shqipëri kjo lidhje? Kjo është një fakt e pyetje për ne, zoti. Ne themi që ç'më duhet mua. Shiko, ne po ka, ai ka formën e vet. Ai është detyrë, ai i din e krijon atë lidhje. Duke zotë që më lejuar që të ruaj sekretin hetimor, para pakisht më lejoni të informoj që ky shtetas ka bashkëpunuar me viktimat nga fshati Lotaj deri në vendin ku ka ndodhur ngjarja. Në rast të parë. Në rast të dytë policia nuk është e vërtetë që nuk ka burime informative, ka burime informative dhe ka një agjentur. Duhet përmirësuar kjo, natyrisht kjo është objekt i punës policisë dhe këtë gjë duhet ta bëj. Dhe kjo gjë ndodh nëpërmjet rritjes besimit ndërmjet nesh. Qartë. Duke përmirësuar shërbimet, duke përmirësuar punën parandaluese dhe duke përmirësuar zbulimin e kriminalitetit në tërësi. Një pyetje nga ish drejtori i përgjithshëm i policisë zoti Veli Myftari, që ka qenë dikur e prori juaj më i lartë. Drejtori, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Edhe nga ne ime kam dëshirë të them urime për rezultatën e arritur. Faleminderit. Tani jemi bindur edhe për ju edhe për gjithë që sa jemi këtu. Kjo ngjarje që pak e ndjeshme edhe tërve na ka prekur. Po aq sa na gëzoi rezultati, por unë do ta shtroje në aspektin tjetër. Nëse ngjarja u arrit shumë shpejt, do të thotë që puna juaj që kuptohet e përqendruar speciale e gjithanshme. Flasë me që se kam edhe pytje të ndryshme që nga ka dalë gjatë tyre ditëve. Keni në një plan të ri, keni në një program të ri, me njerëzit, me strukturët të mundshme, që edhe disa ngjarje, të cilët jo pak janë të rënda, sepse ju keni eksperiencë të gjatë gjatë, aqë me mirë që vajtë edhe në atë pozicion, për të arritur në rezultatet të tjera të këti lojë. Flasë në gjare më në Tiranës, po edhe jashtë saktë. Po, zoti Qipa? Policia e shtetit është moment e ristrukturimi. Në fakt, edhe në këto momente është duke diskutuar dhe për një struktur të posaçme e cila do të merret me hetimin në veçantësi të krimeve të rënda të vjetra. Kjo është parë, kjo është një formë, mendoj unë, zbulimi i ngjarjeve të vjetra të pazbuluara. Jo se tash janë lënë jashtë vëmendjes, por duke pasur një strukturë të posaçme e cila do të merret me hetimin e tyre, do të koordinoj veprimet me prokurorin. Mendojmë që do japë impakt në vetë në zbulimin e këtyre ngjarjeve, dhe zbulimi i ngjarjeve të vjetra natyrisht është një element shumë i rëndësishëm për të forcuar besimin tek qytetarët se asgjë nuk harrohet, asnjë krim nuk harrohet dhe policia me kujdes, me profesionalizëm, heton dhe nuk harron asnjë ngjarje tjetër. Sukses. Po. Zoti Çollaku ka një pyetje për ju, zoti Çipa? Zoti Çipa, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zoti Çollaku. Herë duhet ju përshëndesim për operacionin e policisë, është një ndjesi pozitive për ne të gjithë. Unë kisha dy pyetje për ju. Kohë më herët, ministri i Brendshëm, zoti Tahiri, në një shkresë të gjatë drejtuar presidentit të Republikës, evidentonte disa raste ku kishte vendime gjykatës që në fokusin e ekspertëve të policisë së shtetit ishin të padrejta dhe disa njerëz të inkriminuar kishin përfituar një lini më të shpejt apo ja kishin bërë me hile ligjit, le të themi, dhe këta ishin njerëz problematik që mbase kanë përsëritur vepra të tjera penale. Për këtë kontingjent, edhe personi që ka kryer këtë vrasje që arrestuan nga ju, dosja e tij sigurisht ne e kemi parë dhe ne ka i probleme vërtet të dukshme në vendimarrjen e gjykatës. Ky kontingjent a ka pasur një vëzhgim më të shtuar, një prezencë si thosh një mbikëqyrje më tepër nga ana e agjentëve të policisë në terren për të pasur nën kontroll, për të parë vazhdimësinë e tyre në raport me veprën penale apo me krimin? Pyetja e parë dhe a le të presim përgjigje për të thënë dytë që mos bëhen kështu të gjata. Po. Mendoj që materiali ose shqetësimi i ministrit të punëve të brendshme është një shqetësim i cili përveç evidentimit që vetë zoti ministër ka bërë, është edhe një shqetësim që vetë policia ja evidenton ministrit për ta prezantuar në institucionet e tjera, të cilët merren me analizën e punës së gjykatave dhe drejtësisë së përgjithshme. Këta persona të cilët për gjykimin ton dhe për gjykimin e ministrit
janë liruar ose nuk kanë marrë masën dënimit, masën duhur të dënimit, janë persona të cilët ne i kemi si persona në risk për të qenë autor të veprave të tjera penale, dhe për ta arsye, kemi marrë, kemi analizuar vendimet e mbarshme të gjykatave të shkuara në tyre kriminale, ja kemi bërë 50 ministri dhe ministri i drejtuar institucioneve të tjera shtetërore, të cilët janë përgjegjëse për të analizuar punën e drejtësisë. Po, dhe pyetja tjetër, zoti Çipa, është nga ajo që kanë kanalizuar në shtyp, thënë drejtën, qytetar Gjovalin Gjuraj quhej ankohej se djali i tij ishte arrestuar ndoshta gabimisht duke pandehur se ishte Sokar Mjaca autori i vrasjes dhe ai pretendonte se i biri ishte dhunuar, ishte rrahur nga punëtorët e policisë, agentët apo për të marrë një dëshmi apo gjë të natyrës dhe një pretendim të ngjashëm ka pasur dhe nga dy arrestime në Lazarat që të arrestuar janë dhunuar. Pra, a është ky problem, megjithëse pretendimet dhe akuzat e familjarë mund të jenë ndoshta dhe të paverifikuara qartësisht, por a ekziston ky problem? Po. Më lejoni të informoj se duke qenë se kam qenë pjesë e hetimit bashkë me prokurorët edhe bashkë me drejtues të lartë të policisë, por dhe me struktura tjera të qarkut Shkodër, dinamika e veprimeve ka qenë shumë intensive. Nga të dhënat operative gjurmuse që kishin për vendodhjen e zotit, për vendodhjen e autorit të krimit, ky person ishte strehuar pikërisht në banesën e personit i cili pretendon se është dhunuar dhe në brendësinë banesës së cilit janë gjetur një sër një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike, gjithashtu në banesën e tij ku strehuar autori janë gjetur edhe disa armë dhe në moment ky person ka refuzuar që të bashkëpunojë me policinë për të ofruar bashkëpunimin e duhur dhe për të kontrolluar ambientet. Po gjithsesi, zona ka qenë rrethuar dhe nuk ka pas mundësi që autorit largohet, pasi të dhënat tona ishin sakta për... Po pamërsisht këtyre, zoti Çipa, a është dhunuar, a është rrahur? Jam dakord me gjithë operacionin, kontekstin, gjetjet që përbëjnë vepër penale, po a është dhunuar? Përdorimi i forcës nga policia ka qenë në raport me kundërshtin që ai ka ofruar policisë dhe në raport me shkeljen që ai ka bërë raport me marrëdhënien me policinë në momentin e takuar. Okej. Zoti Çipa, të falenderoj për këtë bisedë, me vërtet shumë interesante dhe informative. Po, që ju bët për emisionin Debatin Channel One. Faleminderit për gjithçka. Natë mirë. Natë mirë. Kthehemi në studio. Zoti Hoxhalli, a kemi ne një turizëm më të mirë për sezonin veror, që ka filluar, ka kohë që ka filluar, por na e bëri një çik turli, fushata, zgjedhje dhe gati kemi kaluar kështu se kur s'ka zgjedhje, edhe ne i japim më shumë vëmendje turizmit. Po çfarë do të bëjmë? Në Shqipëri ka gjithmonë zgjedhje. Në fakt absolutisht ka turizëm më të mirë. Ka sepse duhet të nis me gjërat e thjeshta dhe gjërat e vogla që kanë dhënë impaktin më të madh. Në dy vitet e fundit mund ta them me bindje se gjithë bregdeti shqiptar është absolutisht i pastër, të paktën nga mbetjet zonat e frekuentuara. Pastaj për pjesën e çelës sezonit turistik kam bindjen dhe besimin se fushata elektorale nuk ndikoi kaq shumë. Puna jonë ka nisur para fushatës elektorale, ka qenë një grup pune i organizuar nga disa ministri dhe institucionet e tyre në varësi, është artuar një plan masash, rreth 20 masat, të cilat, do të thënë janë 20, po nuk përfaqësojnë vetë vete, vetëm një aktivitet ose vetëm një veprimtari. Do të thënë keni marrë 20 masa, mund të thoni disa më kryesorët? Po, do të thënë ministrit kryesore ose linjat që kanë punuar për përgatitjen e sezonit turistik veror, kanë qenë absolutisht Ministria e Brendshme, ku garanton, ku ka marrë masa për garantimin e sigurisë, e trafikut, e hyrje daljeve në Shqipëri, ka qenë Ministria e Shëndetësisë, që si vetë për herë të parë, të gjithë plazhet shqiptare kanë jo më pak se 2 km një makinë urgjente, një pik. Ambulancë, po. 23 ambulancë, të kësoj ministri po, me dhe në datë 29 maj. Po. Po. Ministria e Transportit e Infrastrukturës janë marrë masa që gjithë akset të pëson një rehabilitim, një regullim të posaçëm për pjesën e sezonit turistik. Ministria e Energjetikës, njësit lokale më pas, me organizimin e aktivitete, me përshtatin e
kushteve tjera të turizmit, vete keni par pjesa e bregdeti i Durrësit, ose i Vlorës ka pësuar një. Si në Afganistan, nuk kemi qaj shumë. Që ti shikojmë Durrësit? Mas fillojnë, mas fillojnë. E të luta mundohet a përshë, zotrinë për diska. Pasoja... Qëfar ka ndryshuar nga oferte nga paketa jorë? Ne, unë e di që jam marrë në televizion ekonomik me emisione edhe turizme, kam pas fokus disa herë. Po them, paketa jonë turistike që ofruar, ne kemi paketë rajonale, sepse vetëm shqiptarë më do mendja që... Jo, është vërtet, është vërtet. Greqia në vitin 2014 ka pas 21 milion turist, 13 miliard euro të harxuar, 2.7 milion ishin gjerman, pastaj vinin britanikët dhe rusët, dhe shumë, ata që vinin këtu, pse duhet vinë në Shqipëri, sa duhet harxojnë dhe sa një turist lë para në Shqipëri? Çfarë ka më tepër si vjet se vit? Mo shifrat e 2014 nuk po i gjeja në këtë website, në as te agjencia, as tek ministria. 2013-ën mos gaboj ishin 3.2 milion vizitorë dhe turistë bashk të futur në Shqipëri, për 2014-ën nuk di sa turistë, sa para kanë lënë. Kjo është, çfarë kanë gjetur më tepër dhe këta turistë që kanë ardhur 2013-ën dhe 2014-ën, a vinë kanë arsye për të ardhur 2015-ën? Po, në fakt, po nis me Durrësin, me pjesën e Durrësit, Durrësi është pasojë një procesi shumë të gjatë dhe nuk mund të po. Na çon nga i marr. Dhe nuk mund të pretendojmë amerikanët tha kush deti tha. Po të marr. Kërdi pyetja kush deti me GPS. Deti tha, unë sikoj deti. Nuk mund të pretendojmë që ka Durrësi kanë një plan masash, një plan masash që merret me organizimin e të risjell Durrësin si para 20 vjetësh ose 25 vjetësh. Do ishte çmendurit ta pretendoja dhe ta besoja. Ndërsa për sa i përket pjesës ofertës, turizmi është një produkti i cili vjen si pasoj e kombinimit të shumë punëve. Kulturor, po. Malor, dakord. Qa ka ndryshuar në ofertën tonë që ne kemi turist më tepër? Në ofertën tonë... Se masterplani që është nga 90 arrinë sirtarë, aty e dim, në strategjit vazhdojnë? Absolutisht, këtë isha duke të thënë, turizmi është një produkt i cili vjen si kombinimi i shumë faktorve. Duke një surqin nga pjesa e sigurisë, e shëndetësisë, e higjienës, e shërbimeve turistike që ofrohen në pjesën e bregdetit apo në thellësinë e tokës. Kemi njësi akomodimi që kalon më shumë se 200-100 turistë. Sot në bregdetit. Jo, kjo është e vërtetë dhe kjo është një problem. Ne kemi nga 500 km bregdet. Malizi ka 1.4 tonë dhe produkti është 10 herë më i madh atyre se jonë. Në fakt tani është një proces, fillon procesi i standardizimit të vendosja e hyjeve në hotele. Vendosja e hyjeve. Ku mbaron ajo? Unë nuk kam dini për... Ka 20 vjetë që vetëm fillon. Për zgjatin, jo, në fakt... Si puna kreditimit të universitetet. Me i thëtë është një gjemë... Jo, vendosja jyve nuk është ka që thjesht, nuk është një proces i cili thjesht të vendos... Po besoj si 25 vjetë një aftar, besoj si, se duhet shemë rëgodina përste. Tani, vetë zotria është 25 plus 4 vjetë... Jo, nuk mund të përfajsoj... Nuk mund të përfajsoj... A që ka ndodhë 25 vjetë e fundit, po... Unë të them që unë përfajsoj Agjencinë Kombëtare të Turizmit dhe për ne marketingu më tepër. Për ne është rëndësishme pjesa e marketingut dhe pjesa e imazhit. Ne jemi përpjekur me anë të prezencës tonë në sa para kemi harxuar për marketing në panajire. Në panajire ndërkombëtare dhe me thithjen dhe thirrjen e gazetarëve tuaj këtu në Shqipëri me anë të organizimit të famturave, të lutem. Dhe besoj dhe jam i bindur se në prezenca e Shqipërisë në panajiret e Londrës. Por gazetari Financial Times ishte ndaj pak kënaqur nga qëndrimi në Shqipëri. Dhe në një intervistë dhënë dje thoshte që do ju duhen vite për të ardhur aty ku flisni dhe ku thoni. Jo, në fakt është qëndrim. Nuk po japim asnjë qëndrim i cili është për te. Jo, në fakt ekziston një gap me ekziston një diferencë. Opinioni i të këtyre gazetarëve tuaj për Shqipërinë pas qëndrimit 3-4 ditor, unë zgaboj. Financial Times nuk ka qenë vjet. Nuk ka qenë si vjet në... Që para dy të ishë intervjist të kënjërit për këtyre gazetarëve? Oke, intervjist mund të qenë... Nuk ka qenë pjesë e tureve familiarizuese që kemi organizuar ne deri në këtë moment. Në fakt, deri në këtë moment janë organizuar dy ture të mëdha familiarizuese me gazetarë. Njëri ishte me gazetarë të pjesës Balkanit, nërsa tjetëri ishte me gazetarë të cilët vinin që nga Kanadaja, Amerika, Europa, vëndet nordike, kishte nga Qekia. Dhe isha duke të thënë që për të gjithë, ekziston një perceptim, para se të vinë në Shqipëri, ekziston një perceptim i cili është më negativ dhe është më i ullët se sa ajo që ata gjejnë realisht këtu. Prandaj them me bindje se puna jonë e gjithë puna jonë, të paktën deri në këtë moment, është që ne të bashkojmë pritshmëritë. Unë nuk them që nuk ka problem. Nga mënëre nga shifrat, janë rreth 202.000 vizitorë nga Europa perëndimore dhe rreth 3 milion nga Europa qendrore, jugore dhe vendet nordike apo kontinente të tjera. Pra, ai kontingjent që lë para, që harxhon para, le të flasim Europa perëndimore që është e pasur, është shumë herë më nuk po kalon mbi 200.000 njerëz që vinë. Se ne kemi turizëm elitar.
Ishte pjesa e qytetit, pjesa e investimeve të strukturave me mbi 200 shtrete. Ka një pyetje zoti Trebuin? Një pyetje se a është në vëmendjen tuaj pikërisht ky turizmi malor? Dhe a ka cili është fitimi? E bëni llogarinë ju? Se un kam informacion që këtu vin turistë çek për një arsye që nuk publikohet. Cila është? Arsyeja është sepse atje shkojnë dhe nuk harxojnë kur gjë. Është një turizëm qeti, pa shpenzuar asnjë qindar. Ta them unë dy, sepse krevatin me vete, ai shkon atje në një familje mjep drekën, thot, bëj një pulë të pjeku. Dhe shkon e flenë në natyrë, tani. Çadër. Nuk është menduar që... Nuk është menduar që diku, kur hynë në zonë turistike, të kesh një pasblok, kontroli dhe informacioni. Që kushdo që nuk është të vështirë. Me dy policë dhe me një kamera bëhet, gjithë kjo histori. Që atje kushdo që të hyjë të regjistrohet, kjo jep sigurin, kjo jep edhe parat. Se i thua ti, dy do hysh zonë turistike në Shqipëri, $20 kushton. Ka regula, në gjithë botën. Vetëm në këtë, man, ju qa bënin në këtë drejtim? Kjo dhe nuk... Sa është investuar në këtë zonë, në pikpamjen e infrastrukturës? Se sa produktiv janë, është prezenca... Normalisht, tendenca e backpackersave është që të arxojnë sa më pak. Është një mënyrë, është një mënyrë të jetuari, për, jo vetëm mënyrë të bëri turizëm. Edhe ne do mendojmë se harxojnë për shumë. Megjithatë, nëse shikojmë zonën e pjesën e Thethit, pjesën e Valbonës, në vitet e fundit ka pësuar një përmirësim si në pjesën e infrastrukturës, si në pjesën e shërbimeve që ofrohen aty, edhe pse lëm për të dëshiruar dhe unë jam dakord me ju. Dhe këto vijnë si pasojë e këtyre vizitorëve. Kështu që impakti i tyre në përmirësimin dhe rritjen e ekonomisë atyre zonave nuk është zero dhe kështu siç ju po e shisni. Pikërisht. Pikërisht. Por dakord, ka një popull një proverb që thot delin që shkutet nga kopeja haujku. Si bëhet për të evituar këtë turizmin e veçuar të vetmuar? Jo, ne nuk duhet ta evitojmë atë. Në çdo cep të botës ekziston. Në çdo cep të botës. Në gjithë botën turistët shkojnë me grup 10, 20, 30. Po, do të ta shpërndar pak brenda të njëjtit argument, të lutem. Kam pas rastin shpesh, kryesisht me gjerman, apo le të themi nga popujt gjermanik, zviceran, gjerman, austriak, dhe për te tyre pastaj me polak dhe me çek. Pra le të themi nga këto vendet e Vishegradit. Do të kemi parasysh se ato janë kontingjente kryesisht rinore, vinë nga demokraci të reja, shumë kurioz, shumë bredacak, se po përdori term, shumë. Bredarak, të limish. Bredarak, si dush, dhe nuk gjej asgjë të keqe këtu, sepse edhe ekonomikisht sigur mos lejnë asnjë cent aty, të paktën shkojnë atje dhe ta kesh të sigurt që flasin fjalët më të mira për atë që përjetuan në Shqipëri. Unë kam parasysh tu eksperjenca e Polakëve. Ne përshtypim më të mira. Polakët jemi sigurisht më i afër në Evropë. Po, po, kemi nevojë për para. Po, edhe ato mos kujto se vinë polakët nuk vinë nga një e shkuar e pasur. Më po vedi. Aman mos flasim tani se jemi në tendencat sigurisht që janë shumë më lart sot, aq më tepër krahasim me ne. Por tendencat, rinia e matë mirë gjepin para se të vi. Dhe ato e pothuaj se kanë këtu një tendencë masive këtë punë tani. Unë shkoj, vi sot Shqipëri, i themi shoku tim atje, ai ka marrë një grup bajkerash, ose dhe më thënë... Bicikletash. Jo, bicikletash. Jo, le të themi motoristësh, motoristësh, vinë në grupe vërtet maja, mbi, vërtet nga 20 deri në 50 vjetë, vetë, i kam hasur polakët, zakonisht janë polakët, në fakt që janë bajkera, në Korç, Saran, në prap kjo historinë, që ofse ne i lëmë, dhe së arëgjërë të kontrolë, në falë, dhe në Zahara ka ekziston gjithë, gjatë procesit, ato nuk pranojnë të kenë gujitë, se gjithë mund do këtë një është dhe marë, që do t'ja marë makinën, t'ja marë këtë, nuk pranojnë polakët e kanë e kanë këtu në tendencë të punë, edhe çekët, shpesh, po çekët kanë një karakteristikë tjetër. Ndryshe nga polakët nuk janë shumë të apasionuar pas motorëve gjithë. Por janë backpackers, sa që tha dhe zotëria, dhe kryesisht rrafin pjesën veriore të Shqipërisë, nuk e di se çaj tërheq, domethënë nuk e di domun. Sigurisht që i ka marrë backpackers i tërheqin malet e tjera të tjera. Por pra, kemi të bëjmë një lloj tjetër turizmi. Ndërkohë që Europa perëndimore ka nga të gjithë kontingjentet dhe po shtohen, sidomos, nuk ka stimul, sidomos nuk ka stimul... këto që interesohen, falë se do të dalë aty, për turizmin kulturor. Për shumë Durrësi, vërtet, jemi të pak naqër më ato që ka ndodhë në Durrës, këto 25 vjetë, dhe masakra nuk i takon vetëm Durrësi, se këto 25 vjetë, le themi, kemi humur disa qytete, nga ka hikë gjusë në Shqipërisë, s'di nëse rekuperohet... Kemi humur historisë. Po, fatkesi. Por të pakën, vërtet, Durrësi mund mos llogaritet më si destinacion pushimesh, plazh detar, plazh detar,
Por ekologjia, shkrimia kulturore. Okej, publicitet për të kthyer pjesën e fundit të emisionit. Falenderit, falenderit, nuk e dia që ne diskutonim me zjarrin dhe për turizmin. Turizmi është i nxehtë dhe ka temperaturë. Të gjithë Zoti Polovina, për ta mbyllur pjesën e fundit zakonisht bëjmë konkluzione dhe atë që ne mendojmë se çfarë duhet në të ardhmen. Cili është mendimi juaj? Çfarë duhet rregulluar? Si duhet përmirësuar turizmi dhe lidhur edhe me ngjarjen e vrasjes së dy turistëve? Çfarë masa duhet marrë shteti brigjisi? Kishte shumë drejt zoti Trabuini ku tha ne nuk kuptojmë me këto ngjarje vetëm policin, po shteti është këto me shumë institucione. Patjetër, këto kolegët thanë gjëra shumë të bukura, mësova shumë, kështu që në çdo mendim që thanë, domethënë duhet të reflektohet. Që nga policia e burgjeve, që nga vëzhgimi jashtë në kuptimin pozitiv të personit, edhe pse ka psikolog burgu. Po unë do sugjeroja vetëm gjë të voskër. Do sugjeroja që kolegët që merren me turizmin të kuptojnë që është momenti për të bërë një fushat, për të shpërthyer një fushat, imazhi pozitiv për turizmin shqiptar, sepse konstatoj me dëshpërim që qeveria Rama është e ngathët këtë punë, që qeveria Berisha dhe e dyta që ishte problematika ka bërë shumë më shumë, duke u lidhur me media, televizion, etj. Dhe këtë duhet të bëjtë qartë. Kështu që duke qenë se këta janë të rinjë dhe e kanë të mundësi dhe vetë Rama është njëri që ka influencë në Londër, to pikat qytetet e mëdhenj mediatik, është mirë që kundrejt një pagese si që bëhet, të gjallërohet edhe një herë. Po s'kemi një reklam të CNN-i. Apo atëre bëshin. Ka Maqedonia. Atëre bëshin, të lutem. Po marketingu ja, për i shefi projekteve. Ky Dianoshi këtu është. Atëre le televizion çik më shumë. Le televizion çik më shumë. Po aty. Dhe mos bëj kursime në këto gjëra. Fushat, fushat, fushat pozitive për ne. Po. Shumë drejt. Nuk është të thënë që të si? Nuk është të thënë që gjithmonë lekët e ka strategji komunikimi të cilat ndryshojnë. Na e thuj kush është gjëja më e mirë që ka bërë agjencia juaj. Që kishte, ishin artikuj se destinacion turistik. Gjëja më e mirë që ka bërë agjencia juaj për promovimin e turizmit shqiptar. Agjencia jon gjëja më e mirë është organizimet, jo gjëja më e mirë, është rrisia që ne kemi sjell. Po. Është organizimi i tureve familiarizuese. Organizohen 45 ture familiarizuese me një grup 15-20 gazetarësh të huaj, të cilët e pasyrojnë eksperiencën e tyre, sepse nuk është një lloj si të sillesh një gazetar. Duket mua kjo, si kur kryetari bashkisë Sarandës ta marrin ne basin një 10-20 gazetar, na mbajë 2-3 ditë atje dhe vinë. Si bëri ambasadori ynë në Bosnë, në Sarajevo? Jo, vetëm mori tregtar 20 produktin tuaj, 20 gazetar, forma dhjetëruar më duket. Jo, jo, jo. Pati efekt shumë të madh Sarajevo, është rritur. E vetëm mënyrë për ta testuar produktin, ne nuk mund të çojmë dot pak turizëm kur shkojmë në Londër, ne çojmë informacion kur shkojmë. Ama kur ne marrim një gazetar dhe e sjellim këtu dhe e bëjmë ta prietoj eksperiencën, është mënyra më e mirë për ta përçuar këtë eksperiencë. Ne nuk kemi guidator të recensuar, mo vinin grekët maqedonës flasin për historinë shqiptare, për historinë. Në fakt kemi. Ajo shkelje, po shkelje nuk e krijuar të rëndin, si kemi mundësuar. Nështë ta nuk kemi mjaftushëm, po kemi. Po, zoti Bryftari, cili është mendimi juaj? Me nivel të dovë, e bërë dhe kulturore. Jemi në një çështje tani që vërtet ka vlera për gjithë Shqipërinë. Të tërë jemi ndjeshëm ndaj turizmit, ndaj turistëve. Sepse ardhet tyre me drejtë, tha edhe zoti Koles, që pasuri kombëtare. Ka të ardhurat të tilla që vërtet ne sot i duhet i kthejmë dhe i kemi kthyer, po them të rrisim nivelin, të kemi hapa të tjerë në drejtim të thithjes së turistit. Unë kisha dëshirë ta shpreh edhe një gjë. Në vitin 99 kam bërë një vizitë zyrtare shumë të madhe në Turqi. Dhe atëherë drejt për drejt një homologu, kolegu im, ka thënë këtë: kemi marrë një vendim qeverie që do t'i marrim Greqisë, se së sekret më, që ka në thënë t'i marrim rreth 1 milion turista në vit. Unë them se ata, me gjithë shka, si t'ja mirë? Me gjithë shka, do t'a them, investim, që lidhet me infrastrukturë, me programet mi filta konkret, me rritën e nivellit cilësor, me rritën e gjithë punës në bregdet, kjo shikohet dhe tani për du, unë pa e shikohet pak dhe me syritim, që duke krijuar një urë lidhëse me qytetet e bregdetit shqiptar. Bregdetit shqiptar është 1/3 gjithë kufirit tonë, por nuk është vetëm kufiri detare i që është i kërkuar, apo jo, ne po e shohim dhe konkretisht. Ne kemi shumë resurse natyrare, kemi njerëzore, kemi gjithë anshme, kemi edhe një pikë që shumë e kërkojnë ushqimin,
te e për bio, në raport me shumë të tjerë, sepse unë ka vajtë të tërqi pa i përbuzër turizm. Po, e di se kemi shërbimin e... A, ti do të them, do të them. Pra, ajo që i takon e... Të vjena i qobane, aty thot që do marrë ajo, ajo që i takon e gjithë jo, unë them, përsërin e imi lartë akoma në pjesën e ushqimit. Imi shumë lartë. Shërbimi, shërbimi. Shërbimi ka nevojë. Dhe unë them, ka dhe shërbim të rritur. Që ose kemi kapër në sado pak, edhe deri në Lëpush, ose qa Bërdolecit, e gjisojnë ca bujtina të bukur, deri në Vermosh, që janë shumë largë dhe shumë njerëz të tjerë mund mos i dinë dhe emrat, se ku bie Lëpusha. Unë që kam jetuar në një muaj e gjysmë në qafën e Bërdolecit. Qafë Bërdolecit, po. Në qafë Bërdolecit, mas e dini mirë, është një bujtinë e veçantë, po e marrë jo për të bërë reklam aty, por realisht është një gjë shumë kolosale. Po pse Valbona jonë si është nga më të bukura që mund të ketë ekzistojë në botë? Po pse pjesa e Pukës në vetvete? Po pse pjesa tjetër e Dibrës ku është? Burreli që na duket si kaq i thjeshtë ose është në një vend kështu, ka pjesë të mrekullueshme turistike. Pra këtu qëndron ajo detyrimi si i themi ne pikërisht tek agjencia. Pra ata të çmendur nga pronia se sot mendin. Jo, jo, janë vetëm gjithë. Jo, kanë frikë se ti nuk ke vizituar. Gjejmë mënyra që t'ia vjelim dhe ato që ndarkat, po i thaj vetëm një detaj të vogël që banal është, po është vërtet. Kur ke vajtur në Turqi, në autorën disa nga ata njerëzë që ishë rrëth i qarkë, me i farë DVE e ty, ja morën 20 eurot turqive, apo ty e tjerëve të Gjermanve, Danezve, sa s'ka ku të shkoj. Vetëm se ishim shqiptarë, ne më rojtën mua, nuk me të morën të gjitha i zë, më morën më pak, po realisht, ne kemi dhe mundësirë të tjera për të realizuar këto. Pra, nuk është mjaftushë për të folu kaj gjë në një emision të tilë, por agjensia ka një program dhe duhet këtë një program e bindur që ta qojë në ekstremin e vetë, po në që i takon. Edhe ka i gjithë pozitive. Ne nuk shpikim gjëra të rejë sot. Ne i marim të leta nga bota. Si ka ecur bota, shu ta implementojmë këtu kënera. Mandi, besoj se ka sukses. A është mungesa e zhvillimit të këtyre zonave pasuri turistike që ne duhet themi e kemi ne këtë? Aty ka munges zhvillimi, nuk ka infrastrukturë, nuk ka rrugë, duhet ta themi këtë. Pyetja në fakt është shumë e drejtë. Se mërzitet ky agjencisë, kur unë bëj vërejtje, thotë që duhet të jemë pozitiv. Unë them që këto e ndihmojnë turizmin. Absolutisht e ndihmojnë, po duhet të jemi dhe realist. Kam qenë njëherë në Dubrovnik, në fakt konferenca ishte diplomatike, miku sigurisht që aty tangent u diskutua edhe për turizmin, dihet çfarë vlerash ka Kroacia apo bregu kroat, dhe dikush aty u irritua me faktin se ne e tha tani, e tha, domon, Kroacia në shpërthim, në vitit 2004-2005, pra në antërsim, më falë, në atë kojo, se tani u antërsu vonë. Po, si do tjetë, do më thënë, shumë lartë se Republika dhe tjera, dhe me zhvillime tjera, me nivel lartë, okej, okay, thani, nësë mund të bëjmë, tha, ta këthejmë vendin tonë në rezervartë, tha, që të vijë gjithë botat në shohi këtu, thani, ne të rrimë me një, më falë tani për shprejmë, për me i gjithë e fiku dhe të rrimë, këshu që zhvillimi do të qohet, por puna është që do të qohet edhe në pikën më të largët, edhe kjo është diskutim global sot, por është pra a i zhvillimi, le themi, i qëndrushëm, bio, janë terma tjerë, atributet tjera pra që i vishëm fjales zhvillim, në mënyrë që të kemi një, po, që të kemi një bashketes, dhe më thënë, të traditës dhe zhvillimit. Mandi, edhe një, ti ke shoqëruar shumë grupe turistike, më thuaj gjë më të mirë që të kalon ty përshtypje për përshtypjet e tyre dhe gjë më të keqe. Po, kjo është tik me dy presa, më ka ndohë njërë në Kalat Beratit, me që e përmendët dhe që parë, dhe më thënë, atë rastin që, si që thatë ju që, apo tha drejtori që në Turqi ja morën ati turistit me zorë ato 20 dolar, po dhe ashtu është. Edhe kjo sidomos ndodh në vendet tila si këto Afrika Veriore, Tunizia, këto dhe janë shumë, nuk të shqiten. Nëse ma kanë tregu dhe tjerë, unë vetë s'kam qenë Tunizi, po. Po, a ishte... Pastaj edhe Turqit e tjerë që kemi pasur rastë. Rasti keq? Edhe qam ndolli tani. Qam ndolli, po shoqëroja një grup shumë simpatik, do me në njerëzit shumë dëshamirës. Nga? Nga Austria. Nga Austria, Austria. Po, shatë ndryshme, një mikstur interesante, të rinj, shkonin vërtitë që deri në 60 vjeç. Nga 20 vjeç, deri 60 vjeç, okej, momenti, i vim atje lartë. Kala, janë ato... Bedenë? Pra, ishin njerëzit që shitnin suvenire, apo... Ekzistojnë këto... Dhe asë një prej tyre nuk... Sinqerisht, jam habit dhe unë, dhe më thënë, se... Nuk është se e kësha rrathë shpesh Beratin.
nuk tentuam fare, domethënë të bindin as turistin, asnjë nga turistët që ma blek të mall apo të shkulnin këmishën. Dhe ato e vlerësuan si një aspekt shumë të mirë. Dhe mundesh të jepja shpjegime shtesë që shikoj se në fakt ne si shqiptar nuk jemi popull shumë tregtar. Popujt më anash e më poshtë nesh, domethënë grekët, dhe filluan duke qesh, megjithse i thash ky rajon këtu Beratasit njihen si popull tregtar brenda shqiptarëve. Po them, por jo 300 vjeçar. Jo, po i bënë shumë për profesor. Ju jeni nga Berata. Ja, ku ke Beratin këtu? Po ato nuk tentuan fare dhe i thash. Nuk bën çfarë duhet bënë ato. Dhe po e përcjeve ti e merr. Edhe e vlerësuan shumë këtë aspekt. Tregtia duhet. Dhe gjë më ke qoshta kur kanë ardhur me Beratin që janë tregtar nga më të mëdhenj. Nuk kanë bërtitur, nuk lithin. Mirë, po kjo është tikpe dy presa në aspektin tjetër. Po negativ. Ato duhet jenë. Po negativ? Negativ, shpesh, dhe më thënë jam dirë keq, për shembull, kur kemi bërë një pushim të shkurtër tek Kalaja Lipashës, ju besoj, ju kanë ndodhë gjithë aty e pisliku me ato qeset. Beturinat aty. Plerat, pra, ky ka qenë problemi ma. Për, kurse tjerat, pastaj, janë ose absolutisht shumë të mira për shtypjet, ose pak në relativisht të mira. Zoti Trabuini, unë po ta bëj pyetjen sikur jeni turist, jo sikur jeni shqiptar. Sepse midis Bostonit edhe Tiranës, jeta juaj është interesante. Po. Juve, cila është gjëja më e mirë që keni parë në këto vite dhe gjëja më e keqe, duke e konvergjuar sikur ti ishit turist. Këtu, pa atje i di vetëm. Ne kemi shumë të veta këtu, më zotni. Kemi shumë gjëra për të thënë, por nëse do të marrim më tipikën, është kryesorja, është pizdiku. Pizd. Sa shkon në Boston, ti je tjetër punë. Sa zbret në aeroportin e Bostonit, çdo gjë. Ma nuk gjen një letër, një flet, një gjep. Ata i kanë pyet më shumë se ne. Po një gjep në rrugë nuk e gjen. Si bëjnë, nuk e di. Po kur mund të kanë dalë natën me pasi si pastrojnë ato. Në Boston. Por ne, unë do jam kë rruga më së mëshiri që është rruga më e bukur në Tiranë. Ke qef kalosh të bëj. Vetëm rrugë perëndimore. Gjithë plera, unë vet personalisht kam dalë me një shishe uje, piva vap, mërë të hedhë shishet. Mo për nuk gjeta një kosh deri sa të dola atje ke fundin rrugës. Në së pëshyri në krahun e unazës, shqyqyr që i gjeta se deshta u bëra gada, ato a hedhë, sa shumë. Shqyparja më unë si gjithë të tjërët. Pra, dhe për thënë, ne kemi, mo më pëlqen që i qeveria, ne më pëlqen që i kryeministri ka shumë dëshira, ka dëshira për ta krijuar mjedisin e mirë të në Shqipëri, për të kriju mjedisin e mirë në për qytete, por janë disa halka të cilat duhet më pas shumë kujdes. Pastërtia në Shqipëri duhet jetë absolute. Ska turizë pa pastërti. E kemi dhe parë. E kërkom edhe e gjithë e koshë. Unë them që investimet në Shqipëri të paktën në operatorët turistik duhet të kenë kushtet të krahasueshme me rajonin, të cilat ka një të vëshë për 9-10% maksimumin, ndërsa 15 tu dhe kërkesa e tyre ndaj qeverisë ka qenë e para dy viteve për ta urur, prandaj nuk është bërë kjo. Njëkohësisht edhe operatorët turistik në Maqedoni, në Maldezi dhe në Greqi kanë një ofertë më të mirë, ka subvencione për çdo turist në Maqedoni. Dhe shumë agjencish shqiptare marrin turistë dhe i çojnë në Maqedoni sepse përfitojnë prej tyre atje. Nuk e bën qeveria jonë të gjë këtu. Dhe pastaj investimet në Bregdet janë të mungura. Ne kemi strategji që nga 92 që këte janë të mbushur ministrit nga gjithë qeverit strategji. Parësime, nuk investohet, pa u zhvillu problemi i tokës dhe i pronësisë nuk do ketë investime serioze në Bregdet. Nuk ke një hotel që të mbajë më shumë se 100 është vetëm një ndurës, më duket. Nuk ka më shumë se 50-60 vende akomodimi për turistë. Dhe një ekip i madh turistëve që mund vinë, një guid nga disa operatorë të vinë në Shqipëri, nuk mund të ndalohet dikund më shumë se një ditë, me një ditë marrëm punë në Shqipëri. Pra, kjo ofertë, kjo ndim, pra, ja, këta janë investime që kalojnë agjencinë, pra, është një plan qeveritar që duhet të ketë një vëmendje të shtuar ku e ku. Dhe ky Bregdet që kemi ne, Bregdeti Ranor, klima malore, por edhe trashëgimia kulturore. Më thoshte një nga arkitektët e njohur, më thoshte që është një fshat, është një vend diku mes Lushnjës e Fierit, është një qytet romak antik aty i mbuluar nga plerat dhe nga gjërat dhe nga kullosin lopët gjithë ditën atje, nuk preket, nuk investohet, nuk prohet. Pra kemi adresa, kemi destinacione, një tjetër, nuk e kujtoj tani. Pra, kemi destinacione turistike, edhe trashëgimis kulturore, edhe këto pasuri të cilët ne më tepër i shkatrojmë sesa i rimbajnë dhe mund të prodhojnë para. Grekët kishin ulur çmimet sepse rusët janë ata që harxojnë rreth 100 euro në ditë, rusët, gjermanët dhe britanikët. Kishin bërë oferta të reja këtë sezon që të thithin më shumë turist. Nëse tek ne shkon 5 euro një birrë apo 10.000 lekë pjatë makarona. Pra, në këtë raport të ofertës besoj se çalojnë.
Ok, kemi arru në fund të emisionit, besoj, diskutuam ato që ishin më të rëndësishme, sidomos ate që ndodhi me vrasjen e dy turistëve, Çek, por edhe me turizmi shqiptar, çfarë do bëhet në të ardhmen. Ju falenderoj shumë, zoti Polovina, falenderit, falenderit, zoti Trondelin, falenderit, Basir, falenderit, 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 Mandi. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot, nesër në orën 13:00, ritransmetim nga Orën e Lançafokut, natë mirë.